Shikues të nderuar, mirëmbrëma, mirë se erdhët në emisionin Jeta në Kosovë. Sonde do të flasim për një temë shumë të rëndësishme për rajonin e Prishtinës dhe komunat përreth. Në vazhdimsi ne kemi pranuar raporte të ankesave të qytetarëve për problemet që kanë të bëjnë me ujësjelljen në rajonal Prishtina. Me datën 5 maj 2015 në Kallzo.com kemi pranuar raportin që ujësjellja nuk ka kthyer në gjendje të mëparshme rrugën në lagje në Velani. Domethënë, pas punimeve të kryera nga ujësjellja, rrugët janë lënë të prishura. Po ashtu me datën 3 shtator 2015 kemi pranuar raportin nga një qytetar i cili kërkon nga Jeta në Kosovë që të merremi me atë se çfarë po ndodh në ujësjelljen Prishtina. Dhe së fundi, me 30 janar 2016 kemi pranuar informat për derdhje të ujit të peshëm në rrugën afrim Zhitia në lagjen Bregu i Diellit. Ne i kemi intervistuar rreth 10 zyrtar të ujësjelljës rajonal Prishtina e zyrtar nga institucione tjera dhe në vazhdim do të sillen përgjigjet e tyre. Por, emisionin e sonetëm do ta filloj me një dokument fort të çuditshëm. Me 24 nëntor të vitit të kaluar, domethënë para rreth 3 muajsh, një letër e nënshkruar nga ambasadorja e Zvicrës Kristina Marti Lang dhe nga ambasadorja e Gjermanisë Angelika Wies, i është dërguar personalisht ekselencës së kryeministrit të qeverisë së Kosovës zotëriut Isa Mustafa. Në këtë letër, këto dy ambasadore, si dy donatorët kryesor të projekteve zhvillimore në sektorin e ujrave në Kosovë, mes tjerash kanë shprehur brenga dhe pakënaqësitë e tyre rreth caktimit të bordit të ri të kompanisë ujësjelljës rajonal Prishtina dhe vendimit të këtij bordi që ta shkarkojë Selatin Redkocerin nga pozita ushtruese të detyrës të kryeshefit të ujësjellësit rajonal dhe ta rikthej Gjelosh Vatajn, të cilin kohë më parë e kishte shkarkuar bordi vjetër i ujësjellësit. Cilat janë arsyet për këtë letër, cilat janë problemet e ujësjelljës rajonal Prishtina? A ka pasur keq menaxhim? A ka pasur ndikim politik? A ka pasur suksese apo dështime në realizimin e projekteve? Çka thonë treguesit e suksesit? Çka thonë qytetarët? Çka thonë punëtorët e ujësjellësit? Çka thonë zyrtarët, donatorët, qeveria, anëtarët e bordit të vjetër dhe anëtarët e bordit të ri? Do ta mësojmë në vazhdim. Shkëlqësi, me shqetësimin dhe zhgënjimin më të thellë jemi njoftuar për zëvendësimin e kryeshefit ekzekutiv të ndërmarrjes rajonale të ujësjelljës Prishtina. Është i pakuptueshëm vendimi i një bordi të sapo emëruar me 6 nëntor 2015 që në mbledhjen e tij të parë zyrtare si aktivitet të parë ta bëjë zëvendësimin e ushtruesit të detyrës të kryeshefit ekzekutiv dhe rivendosen në pozitë të ish kryeshefit i cili ishte liruar nga detyrat e tij nga bordi i kaluar legjitim për një numër arsyesh e që janë të listuara në vendimin e bordit. Për më shumë, ushtruesi i detyrës së kryeshefit ekzekutiv kishte adresuar të gjitha parregullsitë e kryeshefit të kaluar dhe prandaj është i pashpjegueshëm fakti i largimit të tij kaq i menjëhershëm. Mënyra se si bordi i ri ka zhvilluar takimin e tij të parë dhe mënyra se si ka marrë një vendim jetik për të ardhmen e funksionimit të ndërmarrjes së ujësjelljësit në fjalë jep përshtypjen se kjo ka qenë një lëvizje pastër e ndërhyrjes politike, gjë që qeveria është zotuar ta shmangë me zgjedhjen e bordit të ri të drejtorëve. Si donatorët më të mëdhenj në sektorin e ujrave, ne kërkojmë shkarkimin e bordit të drejtorëve të KOD Prishtina dhe rivendosjen në pozitë të ushtruesit të kaluarës së detyrës ose një zgjidhje të përkohshme deri në ndërmarrjen e një procesi transparent dhe të rregullt të përzgjedhjes së kryeshefit të ri, në mënyrë që të mund të rishikojmë bashkëpunimin në të ardhmen me KOD Prishtina dhe përtej tij. Letër kjo dërguar kryeministrit Isa Mustafa dhe bashkangjitur ministrit për zhvillim ekonomik dhe këshilltarit të kryeministrit Besnik Berisha. Shikues të nderuar, ambasada e Gjermanisë dhe ambasada e Zvicrës nuk kanë pasur përgjigje zyrtare apo komente rreth kësaj letre e cila ishte dashur të mbetet si korrespondencë diskrete dhe nuk ishte paraparë që të dalë në publik. Në pyetje të cilat ja kemi dërguar KFV-s, donatorët më të madh gjerman në sektorin e ujrave, ata janë përgjigjur. Ne kemi besim që institucionet e Kosovës do ta mbështesin zbatimin e suksesshëm të projekteve. Kontrata për ndërtimin e fabrikës së ujit në Shkabaj është një kontratë për ndërtim dhe dizajnim ku kontraktuesi së pari shtjellon detajet e dizajnit dhe pastaj të ndërtimit. Vonesa për dizajn është aprovuar nga inxhinieri i FIDIS dhe kontraktuesi pritet që ta përfundojë punën në përputhje me datën e caktuar sipas kontratës. Prandaj ne nuk kemi të brengosur. Pyetjet 3, 4 dhe 5 nuk janë çështje në të cilat duhet të përgjigjet KFV. Natyrisht, ne e kemi kontaktuar edhe zyrën e kryeministrit dhe pas pak kohë Ministria e Zhvillimit Ekonomik, edhe pse kanë qenë vetëm të kopjuar në këtë letër të ambasadorëve, sepse letra ishte drejtuar personalisht
Ekselencës Isa Mustafa. Në përgjigjen e ministrisë thuhet: sa i përket çështjeve të cekura në letrën e 2 ambasadorëve, asaj të Gjermanisë dhe të Zvicrës në Kosovë, për rastin e usjesit rajonal Prishtina, respektivisht për bordin e kësaj ndërmarrjeje, ne kemi pasur takime sqaruese dhe aktualisht jemi duke analizuar situatën. Ndërkohë, pritet të mbahen edhe takime të tjera dhe sapo takime një vlerësim përfundimtar do të njoftoheni. Sonte jemi duke folur për usjesin rajonal Prishtina, për problemet, ndërhyrjet politike, ndërhyrjet diplomatike dhe ndërhyrjet e llojeve të tjera. Ambasadorët e Gjermanisë dhe Zvicrës i kishin dërguar Isa Mustafës një letër në të cilën mes tjerash fort qartë kanë kërkuar shkarkimin e bordit dhe shkarkimin e drejtorit të rikthyer. Deri sot kanë kaluar 3 muaj nga kjo letër dhe qeveria e Republikës Kosovës ende nuk ka dhënë asnjë reagim të saj. T'ja nisim nga fillimi, së pari kemi pyetur përfaqësuesin e bordit të vjetër të usjesit Prishtina për punën e letrës së ambasadorëve, për performancën e usjesit Prishtina, si ka ardhur Gjelosh Vataj në pozitën numër 1 në usjellës, çka ka ndodhur mes numrit 1 dhe numrit 2 të usjesit, pra mes Gjelosh Vatajt e Selatin në Kocerit. Natyrërisht, duke ju falendëruar informatave të cilat na kanë ardhur në kallzo.com, e kemi pyetur edhe për disa detaje të tjera. Ju keni qenë një kohë gjatë antar i bordit të usjesit rajonal Prishtina. Ju e keni emëruar zotin Gjelosh Vataj drejtor, ju e keni shkarku. Pse shkarkut? Në vitin 2015, në fillim të vitit 2015, ka pas rrëmje të performancës kompanisë. Domethënë që humbjet veç fillon të rriten, prej 49% u bën 51%, 52%, kurse inkasimi prej 78% ka pas rrëmje në 68%. Domethënë që për 10% inkasimi ka qenë më i vogël se vitet më hershme. Jemi nxjerrë me ata, se ka thonë gjithmonë që janari është një muaj që është shumë problematik dhe nuk i mësi të inkasojmë më tepër mjete. Mirë po, është përsërit janari, është përsërit shkurti, është përsërit marsi, janë përsërit gjitha këto, domethënë që nuk ka qenë janari si problematik, por ka qenë gjithë muaj tjerë se për shkak të mos punës së tij dhe për shkak të mos organizimit të mirë si duhet në vetë punëtorët e usjesë Prishtina. Që nuk janë nisur që nuk punojnë mirë në vitin 2015. Shqo, fakt që është pyetje shumë e vend, sepse bashkëpunime tani ato far sikur fillojnë me marrë far vetë besimet të prunën vetvete, edhe sikur filloj ta bëjnë një injorim në drejtim të bordit, edhe sikur ato far këshillat tona që unoshin nga ana e bordit si bordit që aty si antar bordit, ato me një farë mënyrë nuk u përfillshin. Me një farë mënyrë u njërëshin, edhe kuptohet se ignoranca e tine ka bën që edhe kompania ta ketë një rënje të edhe humbje të ujit. Çka ke lkura e leprit, zoti Duriçi, që nuk që e prishi punën krejt në fund? Ky lkura e leprit tash se di si mund ta çojmë ato mirë, po them që filloi ignoranca, madje mos bashkëpunimi me neve. Tjetër ka qenë që ky i prishi marrëdhëniet me gjithë gati, i prishi marrëdhëniet me Zrukun, i prishi marrëdhëniet me Shukosin, i prishi marrëdhëniet kanë qenë plotësisht ngrira, madje i prishi marrëdhëniet me komuna, nuk bashkëpunoi kë fare, sidomos me komuna ku në pushtet ka qenë lidhje demokratike. Me Lipjan për shkak ka pas kur marrëdhënie çak bile me Lipjan i patnale dhe ujin për tërë shtetin Lipjanit vetëm se a mundet një drejtor me nal ujin? Ky ka mujtën. Ky ka qenë i tillë që ka mujt. Qysh? Po qysh, çashtu se ky ka ndodhur dikon të premten ka qenë e ditë dhe është fjala për vitin 2015. Për vitin 2015 po, ka qenë janar kështu diçka, po shkurt, nuk e di se më kujtohet mirë, një po kryesore kanal ujin. Dhe pse s'ka mujt ta bëjnë inkasimin mjete për të zjarr fiksit, edhe ato të zjarr fiks nuk bën asnjë nalet të ujit, aty ka desh me nal ujin, edhe një inkasim për 1500 ka qenë, atë ka dhënë urdhën se të nalet ujit për tërë Lipjanin. Ose është intervenuar në instanca të larta, edhe në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, ata kanë ndikuar që uji të shohet për Lipjan. Përndryshe ky e ka bën këtë potezë. Jo vetëm poteza e tillë budallakaft. Mirë po ka bën poteza të tjerë të mëhershëm. Për shembull që edhe QKMF-s i kanë dalë ujin, edhe Kekut i kanë dalë ujin, edhe kur i kemi thona nuk bën këtë mënyrë. Edhe QKMF-s ja kanë dalë ujin, edhe Kekut. Po i kanë dalë edhe atyne, po mandej ka drejt mas pare. Kur far drejtë s'ka. Ka drejt për shembull që me shkuar, me bën kasimin, me bë mënyrë se si e tek me ordetin kasimin mjeteve, a në atë mënyrë çfarë ky ka bën, vetëm ky ka bën, përndryshe kjo nuk është e lehtëshme, nuk është njerëzore, nuk është etike. A keni kërkuar përgjegjësi si bord? Kemi kërkuar përgjegjësi edhe sidomos kur ka qenë puna e ngrirjes marrëdhënie me Shokosin, me Zrukun, kur aty ne i kemi thënë nuk bën kështu, keq kështu. Thotë unë e bëj këtë punë edhe pikë.
Ti e bën këtë punë, por nuk është në rregull E kjo bën, punë. po pse e bën? Po pse e bën se po muj, po kam fuqi, kam mbështetje nga lart, dikush tjetër mbështet nga lart, edhe këto mund të bëj edhe askush nuk mund bëj asgjë. E ma herët nuk i bëj këto probleme, nuk i nal ke ma herët. Jo, ma herët nuk i kanë këto, mirë po sikur mendoj se ka. Çka ndodhi për një vet 3-4 vite ke shumë mirë, një vet vitin e fundit. Mu për ata dhe që ditëm se ato 3-4 vite sa kemi bashkëpunu me te, ka qenë shtu në nivel, mirë po thash që e fitoj një... A filloj diçka me u prish me juve si antar të bordit, me mos u pajtu rreth punësimeve, rreth mënyrave që ndodhshin atë? Shqo, unë për fat mirë që të punësimet asnjëherë kurs, që këmë thonën, për asnjëri, edhe janë faqebarë në vërtetimi që mos më thonë. Jo, nuk e keni punësu? Hiç asnjë që kam punësu dhe kurs që kam thonë kërkujt. E antar tjerë të bordeve kam punësu? Antar tjerë të bordit nuk di, ndoshta pa dijenin tem kanë mund me bën diçka. Jo, nuk e deni. Unë nuk e di, pa dijenin tem kanë mund me bën diçka, përndryshe unë asnjëherë s'm bën me gjesh për me se më ke thonë për ta punësuar një njëra për dikon tjetër. Domethënë ka pas TAK-s, PDK-s, LDK-s. A ka qenë ky bord politik, apolitik, profesional? Po, shqo, tash më me thonë ndoshta në atë kohë kuptohet ka qenë pushtet edhe PDK edhe LDK sen edhe sot janë ato edhe sot nuk ka kurrë apolitike në Kosovë, gjithçka politike. Domethënë që në atë kohë ka qenë si politik ndoshta, po edhe në këtë kohë si politik, ato po thamë plot gojë se kurrë këtimi të politizuar. Këtë politizuar. Po mirë, ju si antar i bordit keni qenë një kohë gjatë. Çfarë përvoje keni pas në menaxhimin e sektorit të ujrave në Kosovë para se me ardha atë? Shqo, unë jam inxhinier i teknologjisë, dhe kuptoj se vetë fjala që jam inxhinier i teknologjisë ka njëri shumë të mëdha rreth ujit. Dhe normal se edhe si bëhet për shembull pastrimi i ujit, si bëhet trajtimi i ujit në përshëndetje konsumatorë, do dinë, kjo ka qenë shumë domethënse për një bord që ta ketë në mesin e tyre një inxhinier që mund para se të vini në bordin e ujitësisë rajonal, çfarë punë bënët përpara? Unë përpara kam punuar në fabrikën e letës në Lipjan. Domethënë gjithashtu aty kreto është proces teknologjike, domethënë gjithçka të bëjë me teknologji, edhe kjo veç është ndërlidhur me atë. Domethënë nuk është teknologjia tash veç një prodhim të letës apo një prodhim të ujit e kështu ta dinë se kjo është shumë më lehtë se ajo tjetër që kemi pas atje, po megjithatë kam një njohuri shumë të madhe profesionale. Bordi aktual i cilët ju kanë zaventësuar juve, a vlerësoni se kanë përvojë në menaxhimin e sektorit të ujit në Kosovë? Po, shqo tash nuk mëj me full për ata kur nuk i njëfun ata, se mesin e ty në ka dhe... Nuk i njëfun, pa njëfun kanë ardhë në bordë në Sjetë Tranal Prishtina? Po, si ftyra kështu, s'kom pas kontakte me ta, mirë po, sa ku mujtë me lezumë, për shumë në portalin ndryshme, ku ta dihune, ka njës profesor fakultet, ato që janë njës që ka një rritë mira, s'po thamë që s'ka një rritë mira, ta ka një rritë mira. Ka një rritë për ujin? Ashta për ujin nuk kanë, mirë po, për menaxhimin e kompanisë të Sjetë Prishtina, a për ujin drejt për shtetin nuk kanë. A duhet me qenë bord dikush që s'din për ujin? Po e mirë që me qenë dikush që din për ujin, normal aja, mirë po që për fat keq që nuk është asnjë prej tyre, prandaj edhe këtu. Është premtuar për shkak se në bordet do të jenë profesionale, është premtuar se do të jenë apolitike, do të kështu këtë mirë po janë plotësisht politike se këto faktikisht janë dy parti, LDK, PDK, janë njerëz e LDK-s dhe PDK-s, edhe ato janë 6 vetë. Kanë qenë, edhe tash janë qashtu? Edhe tash janë qashtu, po fakt, janë 4 duket për PDK-s, 2 për LDK-s, edhe kjo është. Aja e vërteta çfarë është bordi tashëm. Pse shkarkut zotin Vataj në kohën kur ishte në udhëtim zyrtar? Ne si bord jemi detyrueshëm që kur nuk shkon puna mirë me një kryeshef ekzekutiv, atë kuptoj se do të marr masën, ose na vetë do të tërhiqen, ose me marr masën ndaj atij personi që shohim se ai ka timonin dorë edhe nuk merr masën. Domethënë e kemi pa të arsyeshme se përpas performancës ekonomike që ka qenë në rënje sipër, ky shkoi në Amerikë, domethënë që pa e ditë fare, pa miratimin e bordit, nuk ka pas asnjë agjent për shkak se për shkak tek shkon, s'kemi ditë na atë, edhe jemi ardhur në mbledhje kështu, mbledhje të rregullta të bordit, edhe tek mbledhje të rregullta të bordit ka marrë vesh se ky ka shkuar në Amerikë. Edhe jo veçon, po dhe gjithë tjerë ka marrë vesh mund mbledhje në bordit se ky ka shkuar në Amerikë. A nuk është puna që për shembull ka filluar prishja, sepse ka pas komunikim të mirë mes juve dhe zotit Vataj gjatë këtyre viteve në kohën kur ai thotë që ka filluar të ndërprej mëditje, të ndërprej të ketë kontroll më të madh, të ndërprej ndikimet për punësimet të stafit dhe anëtarëve të bordit, a nuk është kjo arsyeja që është shkarkuar? Ai ka thonë kështu? Edhe zoti Vataj po na ka thonë. Ai ka thonë kështu? Po zoti Vataj është mu vjen keq shumë, po një njeri shumë i dopt, profesionalisht, sikur zoti Vataj s'e kërkon. Ai nuk është as menaxher i mirë, nuk është as po ju e keni zgjedh, ju thatë ju personalisht keni votuar, po. Jo, nuk e kemi zgjedhur ne.
Unë kam qenë gjithmonë kundër Atina edhe gjithmonë kam qenë vrejtja Atina. Gjatë gjithë kohës që kam qenë mbrojtën gjithmonë kam qenë vrejtën te Atina. Nuk është e vërtetë, domethënë që keni shkarku për shkak që ju prish marrëdhëniet, ju nal me ditjet, ju nal bonuset, nuk ka lidhje kjo të bëjë. Kush ne ka nën bonusin më? Në ka zoti për Vataj bonus, neve na ka thonë s'ka kjo përzurë. është ndëshkim personal ndaj tij për shkak që me anëtarët e bordeve ka pas në momentin kur ju ka nol bonuset, në momentin kur ju ka nol me ditët, në momentin kur ju ka nol të mirat, thot telefonat, thot kanë fillu me këshyrë ndryshe. Kjo është përgjigjja tina. Kjo është kjo dezinformata e radhës, se aty njerëz që janë të përndryshe ky neve zguzon në nol me ditët. Po me pas ditë me thonë ka 100.000 euro më në dhonë, ky s'ka pas për në dhonë neve. Na shkarkujnë ato jo ai neve. Po mirë, veç a ju ka dhënë telefona mobil juve? Po na ka dhënë tek mashtë 1 vjet e 2. Çfarë telefona? Samsung 3. Samsung 3 në cilin vet? Mashtë 1 vjet e gjys 2 so. Mos si keni ndru telefonat. Si kemi ndru. Që e kam me vetë tash më dërgoj. A do të më kthy? Jo. Ta kthejmë, e kthej sërbes, pak më shumë. Po këta trit kanë marrë iPhone 6. Qysh po e deni ju që ka marrë Di që të jemi normal, se unë kam njerëz që janë aty mbrana, kanë marrë iPhone 6. Juve S3, këtyne iPhone 6. 6, po. Me njerë. Po, po si këta Po veç në atë kohë S3 ka qenë shumë i mirë, ma i miri. Sa ka kushtu në atë kohë? 350 euro. A kjo kushtu në 600 euro? Cilin vetë? Po, në vitin ka 2013-14, nuk e di çfarë çka ka qenë. Do të thonë atëre ka qenë më mirë, nuk ka pas S4, S5, nuk ka pas. Ka pas iPhone 4, ka pas iPhone 5, jo 6 e kur mirë, po ta ka marrë 6. Atëre pas ka merituar me shkarku se ju pas ka dhënë telefona më të lirë se so iPhone-at. Kush më na shkarku? Ai neve? Ai s'mund më na shkarku. Neve na shkarkon ai që na ka qitën aty. Juve ka skadu mandati. Ju e keni shkarku? Nuk na ka skadu mandati. Ju e keni shkarku për shkak që ndoshta telefonat, që aty kanë nis. Nuk është punë e telefoneve, zoti Muhamet. Telefonit janë kanë 2013. Puna e shkafit, unë pjo tregoj. Për publikun puna e shkafit, se zoti Vataj po thot ndryshe, ju po thoni zoti. Zoti Vataj asnjëherë mos i beso. Ai vetëm di me rajt edhe çdo tjetër, po them publikisht këto, të cilat ai përgjigjet për këto. Po si anëtar i bordit për çka e keni shkarku sakt? Unë saktë kemi për shkak të ramës performancës së kompanisë. Mandej udhëtimi jashtë vendit, na fare si kemi di se ku ka shkuar njëri ti, çfarë gjende ka pas, kush e ka thonë. Është njëna që ka shkuar në Amerikë. Caktimi i 2 anëtarëve për si ushtrues detyrës. Çka nuk është e liu me na saktojnë kush është ushtrues detyrës. Jo ai me saktu, filone. Po na jemi ata që caktojnë. Ti zoti Vataj kemi shkuar për në Amerikë, e kia gjendë këto, ushtrues detyrës është filone. Mirë, po ky e ka çu vetveten atje, ky ka caktuar në ushtruesin detyrës. Mandej, thash atje ngrirja e marrëdhënieve me Zrukun. Hiç kur far marrëdhënie s'ka pas me ta. Ngrirja e marrëdhënieve me Shukosin, hiç kur far marrëdhënie. E përmendëm këto, zoti Duriçi, ju sigurisht e keni lexuar letrën ambasadorëve e cila është dërguar te kryeministri dhe ministri i zhvillimit ekonomik. Sigurisht e keni po. A ka diçka aty të pavërtetë? Jo, aty ka veç vërteta. Do të thonë që ja këtu janë këto të ambasadorëve që kanë shkuar zoti kryeministër. Kjo letër është shku te kryeministri, si ka rote jo. Qysh ka rote na, edhe ne kemi kanalet që kemi si me ordit e na, domosht edhe na kemi ndor këta, ja kush çfarë kanale se shumë më rëndësi që letra ka qenë zyrtare për institucionin, jo për të tjerët. Qysh ka orë, nuk më rëndësi që edhe na kemi marrë, edhe na kemi drejt për shkak bashkëpunimi me njerëz, se edhe anëtarët e bordit kanë drejt për shkak të thirrë një punëtor prej ujësisë aty, ndoshta jashtë kryesisht me bizdu se çka tek po bën, është e drejta jona, me marrë vesh se çka tek po bën. Nëse nuk kam mësiun që të marr. Nai tender, nai punë aty, gjithçka mundet më ndodh edhe se kanale paska, telefona paska. Gjithmonë ka kanale, po. Gjithmonë ekzistojnë kanalet. Prandaj mua për ata se ekzistojnë kanalet, unë jam menduar që ta gjejnë rrugën më të mirë në mënyrë që ujësia mos shkojë rrugës të shtrenjtë. E dëgjuam çka tha Adem Duriçi, antari bordit të vjetër të ujësiesit Prishtina. Tash do të dëgjojmë çka ka për të thënë kryesuesi bordit aktual të ujësiesit Prishtina, zotëri Amer Gashi. Në takimin e parë të këtij bordi, njëri prej vendimeve ishte anulimi i vendimit të bordit të kaluar dhe rikthimi i Gjelosh Vatajt në pozitën e kryeshefit ekzekutiv. Raporte të tilla kemi pas në vazhdimsi për punën e rrjedhjes së ujit, prerjes së asfaltit në Prishtinë. Jeni kryesues i emëruar tash së fundit i ujësielësit. Çysh keni me zgjidh këtë problem? Kur Prishtina, domethënë menaxhmenti ka ekipet mobile, domethënë përputhje me kërkesat e
qytetarëve të Kosovës, dërgon ekipet mobile në teren edhe e bojnë sanimin e problemeve. Ata janë të obligum me zgjidhë këto probleme. Siç e dini edhe janë të obligum, siç e dini edhe ju, realitet nuk sanu gjendja, sepse qytetarët që kanë raportuar në kallzo.com këtë rast, edhe rastet tjera të përshkrimit me fotografi dhe pastaj janë realizuar reportazhe, tregojnë që gjendja nuk është sanuar, ka pas probleme, ka pas vonesa. Për informata të tilla na nuk kemi. Për disa raste që jemi informuar na si bord, kemi përdorur autoritetin tonë të menaxhmentit, edhe kemi ofruar zgjidhje. Për në rastin konkret, unë nuk kam një informata dhe nuk po di, po realisht si kemi informata na si bord i ri i Kur Prishtinës, një pjesë e rrjetit të ujësjellësit në Prishtinë është kogja i vjetër dhe disa pjesë, disa lagje të qytetit Prishtinës, është në rrutë komplet rrjeti atyne, edhe është bo kthy gjendja më pashme që ka qenë, që është bo edhe premja rrugëve dhe këtyne. Për rastet konkrete tash nuk po jam informuar, nuk po muj me dhënë detaje konkrete. Nuk po ankohen veç qytetarët, po ankohen edhe ambasadorët. Lidhje me çka, na nuk kemi pas në shqetësim direkt. Nuk e di as ju ka rënë letër juve në dorë si kryesues i bordit? Jo, asnjëherë prej që jemi temnum, prej nëntori 2015, asnjëherë nuk kemi pas në shqetësim direkt prej tyne. As takime, as... A ke lexuar letrën ambasadorëve, ambasadorës gjermane dhe istrane, se ke pa, nuk të ka rënë dorë? Se s'kemi pas të adresuar... Heq kërkon media, kur ka njerëz bordi, ne për media kemi dëgju ka pak që është fol diçka, po jo diçka konkrete. Me që s'kemi pas një adresim të tillë direkt, atëherë dhe s'kemi një nevojën shumë më marrë me atë çështje. Ka pak jo veç kogja shumë kanë kërku me rikthy vendimin e mahershëm, me shkarku bordin aktual, i cili e ka rikthy në punë drejtorin Gjelosh Vataj, i shkarkuar në fund nga mandati i antarëve të bordit që ishin para josh. Unë si kryesues edhe bordi ishim një shqetësum në rast se vendimi që kemi marrë me datën 13/11/2015, i cili ka përfundu prej zotit Redkocerit në gjykatën administrative për çështjen që merret ekskluzivisht me çështjen e konflikteve administrative, gjykata themelore e Prishtinës e ka hull poshtë kërkesën. Edhe me që kjo tregon që na jemi përputhje me ligjin dhe veprimet tona, janë përputhje me ligjin me ndërmarrjet publike dhe kodin etikës. Këto janë dy ligje të bazë me të cilat vepron bordi i Kur Prishtinës dhe bordet dhe ndërmarrjet përgjithësi. Nuk e kam të qartë, ju si kryesues i bordit të ujësjellësit rajonal Prishtina, nuk e keni informatën që dy ambasada shumë të rëndësishme, të cilat kanë investuar me miliona në Kosovë, në shumë fusha dhe në sektorin e ujit, ajo gjermane dhe zvistrane, kanë kërkuar shkarkimin e bordit, cilin ju kryesoni, dhe shkarkimin e drejtorit aktual. Letër kjo drejtuar në qeveri, në Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik, në qeveri, edhe ju s'po e dini, nuk ju ka rënë dorë. Na nuk kemi një kërkesë konkrete që për një veprim tonin letra është konkrete me fakte të cilën ju e keni pa. Po besoj që e keni pa. Po e kemi po në aqë, po sa e kam po edhe qytetarë tjerë, po momentin që patjetër, po une kur s'kam një shkresë zyrtare, atëherë nuk kam obligim ligjor, mu përgjigjë. Unë që ka më ju informu juve dhe opinionin e gjerë, se KFV-ja, dje edhe sot tërë ditën ka pas takime me menaxhmentin e Kur Prishtinës, ndidhur me projekte që janë duke zhvilluar, duke analizuar projektin, fazën e tretë, fazën e dytë, lidhe me opinionin e trajtimit të ujrave, fabrikën Shkabaj, edhe rrjeti që është duke ndërtuar. Unë e një për obligim informu opinionin e gjerë, se fabrika është duke vazhduar me punimin... Cila fabrikë? Fabrika në Shkabaj. Fabrike cila është dashme përfundu në vitin 2014, jemi në fillim të vitit 2016. Me informata që kem, ajo ka fillu në 2014, edhe 6 muj deri në 8 muj ka qenë obligim projektimi i saj. Të cilin është dashme me qyrë punën e bordit që ju e keni pasu, menaxhmenti, drejtorit të cilin e keni rikëtim. Në bazë dokumentacionit që disponojmë na si bord i Kur Prishtinës, ajo parashihet mulçun shtator 2016.
Në shtator 2016. Edhe bordi kur Prishtinës është jashtëzakonisht shumë i vendosur, në bashkëpunim domethënë me qeverinë e Republikës Kosovës, me komunat, me donatorët, edhe me ambasadat gjermane dhe zvistrane, që bashkarisht ta përfundojmë brenda këtij afati. Ju po fani me këta me të cilët keni me bashkëpunu, por në anën tjetër këto ambasada kanë kërkuar shkarkimin e juaj dhe zotit Vatat, bordet ekzistues në mënyrë eksplicite. Unë po them prapë, jo se nuk po du më dhoni përgjigje, po unë nuk diçka që se kam pas një shkresë konkrete të më thonë të qkruma atere. Sigurisht jeni të njoftum, sigurisht Ministria e Zhvillimit Ekonomik ju ka njoftuar, Ministria për monitorimin e ndërmarrjeve publike, e ka ndonë këtë informat me juve? Njësia për politika për monitorim ndërmarrjeve publike ka ndonë informatat ma shumë kryesisht me kënaqësinë, me ato që kemi dhënë na si bordi kur Prishtinët për 2 muaj. A ka pas ndërhyrje politike, jo si antar të bordit, për me rikthy zotin Vataj nga shkresat që kanë ardhur nga Ministria e Zhvillimit Ekonomik apo nga njësia? Po për jetë opinionit për një për obligim ju njoftu prej fillimit procesit, si ka rrjedhë domethënë curia që mi marrë na si bordi i ri lidhur me procedurat e shfuqizimit vendimeve që quajmë ne më shumë. Momenti kur jemi imnu na, njësia për politika dhe monitorim kuadër të ndërmarrjeve publike, na ka informu që ekziston një shkelje procedurale në lidhje me shkarkimin e zotit Vataj. Çfarë shkelje procedurale? Procedurale për shkak se i njëjti, domethënë bordi i kalum, në mënyrë ad hoc, domethënë e ka shkarkuar brenda dite zotin Gjellesh Vata, aty për aty, domethënë. Brenda ditës. Atje për atje, Tashi ta spjegoj nëse më lejon. Në bazë të shkresave të ministrisë, domethënë janë 3 shkresat ministrisë, të cilat redaksisë vetë kemi dorëzuar. Në bazë të kërkesave, domethënë se ato kanë qenë të drejtuara bordit kalum, kanë ardhur edhe shkresa të tjera në adresë bordit të ri. Edhe në përputhje me to, në përputhje me e njëjta shkresë që ka shkuar në bordin e kalum ka ardhur edhe te jo. Edhe jo, shkresat janë të njëjta. Shkresat që është konstatuar shkelit janë shkresat e njëjta, ndërsa shkresat që na adresohet neve si bordi i ri është shkresë e re, domethënë. Janë 2 shkresa, po edhe në lidhjen e konstituive. Mirë, veç ta qartësojmë për publikun. Ministria e Zhvillimit Ekonomik. A ju ka dhënë juve kërkesë, këshill apo rekomandim? Jo, ata kanë bërë thjesht konstatim. Të gjendjes. Konstatim që ka pas shkelje të procedurës në lidhje me shkarkimin. Domethënë, kryeshefi u shkarku gjatë kohës që ka qenë me një vizitë zyrtare. A ju ka thonë me kthy Gjellesh Vatën? Jo, s'kan thonë me kthy. S'kan thonë me kthy, kanë thonë mu trajtu shkresat. Se nëse na kishim konstatu në një mendim tjetër, na imi kanë pa bërë. Shkresa me atëherë çka ka shkuar? Mi trajtu problemin. Është domosdoshmë edhe inspektorati ku thirret që është i thirrën për me interpretu kontratën, edhe ai konstaton. Trajtu ashtu që me kthy Gjeloshin. Edhe mbas këtyre shkresave, edhe ne pas një debati të gjatë, domethënë me datën 13/11 kemi ardhur në përfundim, domethënë që ka pas shkelje të procedurave në lidhje me shkarkimin dhe kemi bërë shfuqizimin dhe kemi kthyer në gjendjen e mëparshme. Shfuqizimi këtyre vendimeve edhe kthimi në gjendjen e mëparshme nuk nënkupton që bordi i ri kur Prishtinës, cilën e kryesoj unë, do të thotë që për shqetësimet që janë ngritura i krijohet një mburojë qoftë zotit Vatat qoftë menaxhmentit. Bordi i kur Prishtinës, cilën e drejtoj unë, që e kryesoj, është duke analizuar gjitha këto shqetësime me gjithë aktorët, domethënë që merren me këtë çështje, edhe pas marrjes, domethënë të raportit, të auditimit, të cilin kemi marrë vendim. Çfarë vendimi keni marrë? Kemi marrë vendim që të bëhet një auditim i përgjithshëm, pi auditorit të përgjithshëm të Republikës Kosovës në lidhur me performancën dhe me shqetësimet me këtë vlerësim të performancës. Pas disa herë kemi insistuar në mënyrë të vazhdueshme, domethënë që të marrim një përgjigje se ka qenë shumë interes i madh kjo që dimi gjendjen se në kuadër këtij auditimi, këtij raportit auditimit bordi kur Prishtinës do të reflektoj me vendimet e ardhshme. Edhe ata kanë thonë për shkak të planifikimeve të mëhershme që kanë pas ata, e kanë të pamundur, domethënë me bën një auditim të performancës të gjitha atyre. Edhe tashi, bordi kur Prishtinës për të çuar deri në fund vendimin e vet, ka urnu menaxhmentin e kur Prishtinës që të bëj shpalljen e një auditorit të jashtëm. Domethënë privat, ndërkombëtar, në kuptimin me
parametra ndërkombëtar që të bëjnë një auditim të përgjithshëm të aspektit financiar performancës lidhur me shqetësimet që janë ngritur për bordit kalum. Qeveria ka premtu edhe kryeministri aktual, sa ishte kryetar i opozitës, kishte premtuar borde profesionale, borde jo politike. Bordit të cilin ju e dheshni, a është politik, a profesional? Për hir janë profesional. Na vim për biznesit, unë vi për jetës që të tërkuan, dhe më thonë që 11 vite që punoj me një kompani private, po ashtu edhe kolegët e mi, dhe më thonë shumica dërmuese tyne, dhe më thonë asë njëherë s'kan pas një punë ndërmarrje publike ose në qeverinë e Republikës Kosovës. Çfarë përvoje ju keni me sektorin e ujit në Kosovë? Nuk kemi një farë përvoje shumë theksume. Nuk kemi një farë përvoje shumë theksume në kuptimin, unë jam një njeri profesional i jetës juridike, kolegët e mi vinë si eksperta ekonomik. A ka në njënë për tyre përvojë në sektorin e ujit? Jo, diçka adekuat, dhe më thonë, inxhinierat ujtë asë jonë si jemi. Kemi ekonomista. Cilës parti atjere vene? Nuk kemi të bojmë kur gjë me partina, në unë thashëm, na thjesht jemi, tregova që jemi thjesht prej, po të ishmi partina, ishmi pjesë në një pozicioni qeverisë, ku da di, unë të rjetën time, dhe më thonë... Besoj që e deni çfarë është ndodhur momentalisht në ujësiesin rajonal, akuzave për lëmje mes ish drejtorit që ka qenë deri tash, punëtorëve, a i në ndjeni çfarë po ndodh në ujësiesin rajonal Prishtina? Qa keni bërë si kryetar i bordit? Na jemi duke analizu gjithë këto akuza, gjithë këto shqetësime, po ende s'ka diçka konkrete, ne jemi duke mbledhur gjitha materialet e nevojshme, edhe shumë shpejt, pasi të kemi gjitha materialet, do të reflektojmë karshi këtyne veprimeve. Për momentin, ma shumë janë spekulative, edhe janë ma shumë minate. Ma shumë minate, me zotit Rëtkoceri dhe zotit Vataj. Pse? Pse ata kanë qenë deri vonë? Për shkak të pozicioneve, po ku e diun ato nuk i kemi të qarta na. Ku prishën ata? Ku e dimi na si na s'kemi qenë pjesë kur jemi prish ata. Ata janë prish 2-3 muaj kur para se marrna. Keni marrë vesh, keni shku, sigurisht keni pyet. Jo, ende po na qefi jonë është me ditë atë punë. Bordi kish pas shumë qef me ditë, jo veç për këto, po edhe shqetësimet edhe të institucioneve, gjithçka. Domethënë ka pak naci, po cilat janë pak nacit? Nëse na ofrohen neve pa ato pak naci, reale, të argumentume, edhe nëse nuk në reflektojmë atëherë, na jemi në burojë dikuj. Atëherë s'kemi probleme me ambasada, nuk kemi probleme me Komunë Prishtinës, nuk kemi probleme me bord, nuk kemi probleme me ujë në Prishtinë dhe rrethin, atë në rregull si nga. Me ujë në Prishtinë do zgjidhet problemin shtator, sa të fillon domethënë prodhimi i fabrikës, uji do të ketë 24 orë. Jo, e tha që nuk e keni pa letrën kom jo ja pas o interviste, për me pa sakt se çfarë kanë shkruar dy ambasadoret, mirë po nëse ka lëvizje, nëse ka vendim, nëse vendimi juaj është i bazuar keq, atëherë a merrni përgjegjësi për rikthimin e zotit Vataj në kryet ujësiesit rajonal Prishtina? Po, pa problem. Shikues të nderuar, Iria i vjetër e ka lexuar letrën e ambasadorëve të Gjermanisë e Zvicrës. Për këtë arsye, pas intervistës, unë personalisht ja kam dhënë një kopje të kësaj letre Amir Gashit, kryesuesit të bordit të ri të ujësiesit Prishtina, sepse dëgjuat që tha se nuk e ka parë këtë letër. E dëgjuam bordin dhe ish bordin, tash ta dëgjuam njërin nga personat kryesor të ujësiesit të Prishtinës, ish drejtorin financiar të ujësiesit të Prishtinës, i cili thotë se për shkak të presioneve ka dhënë dorëheqje në vitin 2011. Sot kur e ka parë se si kanë vajtur punët, Naim Mujaj është pishman që është dorëzuar aq lehtë. Në këtë ndërmarrje unë jam punësuar me konkursin publik në shtator vitit 2011 dhe deri në tetor të vitit, në fakt në shtator të vitit 2001 deri në tetor të vitit 2011 kur kam dhënë dorëheqje. 2011, 10 vjet drejtor financiar keni qenë? Po, 10 vjet isha drejtor financiar dhe natyrisht shkurja ime atje ka qenë një sfidë sepse kam shku prej Ministrisë Financave të punoj në ujësiesin e Prishtinës. Më është dukur një punë shumë atraktive dhe bashkë me personelin që kam drejtu atë botë kemi arritë që të konsolidojmë ndërmarrjen në nivelin gati evropian, sepse kemi qenë një grup i idealistëve të përkushtuar për punë, të përkushtuar për kujdesje ndaj qytetarëve, ndaj ujit, ndaj gjitha
probleme me cilat jemi ballafaqu. Por sot në 2016 nuk është gjendja që ashtu që po thoni, jo, në kohën kur jo keni dhënë dorëheqje, ndoshta ka qenë ndryshe, po sot në 2016 në është ndryshe. Kjo çështja e dorëheqjes time në ndërdijen time vazhdimisht sillet si makth, sepse atëherë nuk jam sjell në pajtim me atë guximin qytetar, mendoj që atëherë kam gabuar që kam dhënë dorëheqje, është dashur me u ballafaqu. Kada, shpjegona për publikun, thatë keni qenë drejtor financiar i Ujësielësit Ranal Prishtina 10 vjet. Tash pak si keni ra pishmon që keni dhënë dorëheqje, apo më thoni që ashtu? Po. Pse? Po mendoj që është dashur me u ballafaqu me problemin, sepse e thash edhe pak më përpara, kemi qenë një grup i idealistëve që kemi sjellë Ujësielën e Prishtinës në një ndërmarrje e cila ka pas gati performancën më të mirë në rajon. Dhe pikrisht në këtë kohë, bashkë me edhe ish drejtorin, edhe një pjesë tjetër të personelit. Me ish drejtorin është fjala për cilin drejtor, se kanë janë 2-3 drejtorë që kanë kaluar. Unë po flas përpara vitit 2011, që ishte zoti Skënder Buplaku, kemi arritë që për një periudhë shkurtër kohore të sigurojmë grante në vlerë më shumë se 40 milion euro, të cilat ju, po mendoj të gjithë shikuesit janë koshient, dinë se çka do me thonë grante, janë mjete që kemi marrë gratis prej fondeve ndryshme. Do me thonë, ju po thoni që po mos të ishit ju këto pare si ishin ardha, po qysh? Po tash, ndoshta edhe ishin ardhë, po në 5 vjetët e fundit unë nuk kam informacion që kanë ardhë, do thotë po bën 5 vjetë që ju ma nuk jeni drejtor dhe këto grante s'kanë ardhur, po thoni. Po unë me sa kam grante të reja është fjala. Me sa kam informacion, grante të reja nuk ka asnjë. Kështu që le të më falin ata. Pse? Qysh është e mundshme? Unë nuk e di, sepse nuk jam pjesë e menaxhmentit, ashtu siç nuk janë edhe këta që i quajta kushtimisht idealistët. Tash është një menaxhment tjetër i cili udhëheq me ndërmarrjen e cila e shikuam përmes numrave, mu nuk më pëlqen në situatën në të cilën aktualisht është, sepse ju jeni dëshmitar edhe gjithë edhe opinionin Kosovë. Ade po flasim për numra, ande po flasim për menaxhmentin edhe për bordin, apo fillimisht ndoshta s'pi pëlqen të numrat, apo na tregoni sa i përket performancës. Sot, ku është Ujësielësi Rajonal i Prishtinës në 2016 krahasuar me kohën kur keni dhënë një dorëheqje? A është më mirë, a është më keq? Tregona realisht. Po nganjëherë numrave ekonomistët i japin shpirt, do thotë nxjerrin analiza ndryshme prej atyre numrave. Me analizat që kam bërë unë, po natyrisht pak më përpara përmenda dhe me gjitha raportet e performancës që për çdo vjet bën zyra rregullatore ujit dhe kanalizimit, i cili është organi vetëm ligjor për përcjelljen e performancës, ajo neve na rendit aktualisht vitin 2014, sepse raporti vitit 2015 nuk është nxjerrë akoma. Por, krahasu në treguesit të performancës në statistikat uji prodhuar në metra kub, për shembull për vitin 2008 është 40.000, në vitin 2009 44.000, në vitin 2010 45 milion, është fjala në fakt për milion. Atë nuk ka shumë ndryshime, është numri 4-5 po kalon. Nuk ka shumë ndryshim të madh. Shikoni, nëse s'gaboj, rekordin në prodhimin e ujit... Numrat nuk rrajnë? Nuk ishtë dosh me rajt? Jo, besoj që jo. Në fakt, besoj plotësisht që janë të sakt. Në vitin 2011 është arrit rekordi në prodhimin e ujit prej rreth 46 milion metra kub ujë. 46 milion metra kub ujë? Ndërkaq në vitin 2015 janë prodhu 42 milion 144.000 metra kub. Ka ramje? Për 3 milion? Jo, duhet jetë më shumë, është për rreth 4 milion 700 ose 800.000 metra kub ujë. Pse? Ku është fajtori atëherë do të mujaj që ka rënje? Unë nuk kam marrë në cilësinë e monitoruesit planit biznesit, nuk kam marrë përgjigje pse ka rënje. Keni kërku? Po, kam kërku. Nga kosh? Unë kryesisht nga menaxherët ekzekutiv kam kërku raporte. Menaxherët ekzekutiv, emra, kush janë ata? Po janë 10 në Ujësielën e Prishtinës që ndoshta nuk do të ishte shumë e levërdishme që të drejtorit, menaxhmentit, bordit. Janë 10. Menaxhmenti ekzistues që
është spaku, po në fakt edhe nëse unë nuk e di shkakun pse kjo rëmje prej 4 milione... Mos më thoni që nuk e dini, është dash me ditë, drejtor financiar për 10 vjetë, zyrtar për planifikim, aty mrena Jo, unë po them sinqerisht që nuk e di, po besoj që zyrtarët tjerë mund ta dinë edhe këtu krahasimet mandej ti bëni me këto që po i them unë edhe me eventualisht me shpjegimet. Nëse te uji prodhua nuk ka shumë ndryshime, a ka te dallimet mëdha dikon tjetër, te parametra tjerë, te çmimit, uji faturuar, inkasimi? Po, shiko, të gjitha nga pak devijojnë përkundër faktit që nganjëherë thash shifrat edhe lëvizin. A ka ngritje dykon, a ka zbritje? Nganjëherë rritja ose zbritja nuk na jep pasqyrën e qartë. Ta kemi parasysh në ujësjesën e Prishtinës viteve të fundit në rrjetën e shpërndarjes janë investuar 25 milion euro. Dhe natyrisht ky investim është dashur të ndikojë drejt për drejt në zvoglimin e ujit që humbet. Ndërkaq kjo nuk na jep këto rezultate. Do thot, ose ka mbetë e njëjtë, ose është rritur. Që është më mas 25 milionëve, apet kemi humbje të njëjta? Unë këtë tash në aspektin e një ish ose në një zyrtari për plan dhe plan biznesit dhe monitorim, unë nuk di ta zbërthej ma shumë, por... Deni keni qenë drejtor financiar një 10 vjetë. Kam qenë 10 vjetë I kero pishmon tash që ke dhonë dërreqe. Po, por vërtet nuk arri që të deshifroj përfundimisht, sepse çka është shumë pozitive, numri i konsumatorëve shkon duke u rritur vazhdimisht, ndërkaq sasia e ujit që faturohet ose mbetet e njëjtë ose bie. Mu më pengon që ujësjesi e Prishtinës të jetë në vendin e 5, kur i ka të gjitha potencialet për me qenë në vendin e 5. Në vendin e 5 duke në listë me kë? Me 7 ndërmarrjet e ujësjes kanalizimeve që janë në Kosovë. Do të thonë, ujësjellësi rajonal i Prishtinës më i madhe, që mbulon numrin më të madh në Kosovë, është me 25 milion investime mbetet vendin e 5. Për vitin 2014 mbetet në vendin e 5, Pse? Në bazë të cilit raport? Është në bazë të raportit vjetor performancës që bën zyra rregullative e ujit. Ajo ka disa prej kritereve që i mbledh, i gjeneron, i kalkulon edhe kjo. Edhe natyrisht është të mos e kry menaxhmenti punën mirë, është performanca e dobët, statistikat, numrat po të regojnë ndryshe. Ku është problemi? Ku po qalën puna që s'ka performancë mire, ku nuk hyp në renditje më të lartë, po mbetet aty në vendin e 5? Unë duke folë kështu, kam bet mes 2 zjarreve aktualisht, që mes 2 kullës dhe qekanit të ujësjesë i Prishtinës, sidomos këto luhatjet në vitin luhatjeve që shkarkimeve, kthimit menaxhmentit. Shikues të nderuar, një tjetër punëtor në ujësjesin rajonal Prishtina, Ylber Zabërgja, ka ngritur dyshime për keqpërdorime në këtë ndërmarrje. Sipas zotrit Zabërgjës, problemet kryesore janë me shpronësimet dhe mospagesat që ujësjellësi i ka. Ai ka shty juve si menaxher ekzekutivi prodhimi me çu. Mu më ka shty rastin e prokurorit zoti Zabërgja. Largimi i zotit Vataj nga një bord legjitim, pastaj kthimi prapë i zotit Vataj prapë nga një bord legjitim. 3 mujori që ka qenë do të si ushtues detyre zoti Selatinat Koceri, një muj ditë ka kalu ashtu edhe themi në heshtje, në bllokadat e punëve, pastaj është bllokuar edhe shumë punë rreth projektit të fabrikës së re. Fabrikës në Shkabaj. Fabrikës në Shkabaj. Zoti Koceri duke parë rëndësinë që ky projekt do të ecë përpara, atëherë kanë rru kryesuesin e mbështetës të projektit dhe në vend tim ka vendosur mua. Thjesht një muj ditë pasi që e ka pru një person që ka qenë në kohën e zotit Vataj, ju ka vënu juve në ato. Sepse për një muj ditë thjesht projekti u stagnu dhe nuk ka ecë as 1 milimetër përpara. Unë 2 muj ditë kam punu në kuadër si kryesues i grupit mbështetës të ujësjellësit për projektin Prishtina 3, për projektin fabrikës 3, edhe duke pasit cilat janë problemet, ballafaqimet, kom pas se ka problemi më i madh është në çështjen e shpronësimeve. Hajde, tregona çka keni gjetur aty, çka keni pa? Po,
Me 19/9/2012 është pru vendimi përfundimtar e qeverisë Kosovës për shpronësimet edhe për projektin e fabrikës tretë në Shkabaj. Do të edhe me vendim përfundimtar, po edhe me të gjitha ligjet e shpronësimit, përcaktohet shumë qartë se 2 vite, do të ajo i bën deri me 19/9/2014, do të duhej të përmbyllej ky proces i shpronësimeve. Edhe sot e kësaj dite, edhe sot e ton ditën, ky proces është i papërfunduar. Pse? Sepse mos puna, mos angazhimi i stafit menaxhial të usjelësit. Ku ka ngec puna sakt, zoti Zabërgja? Ku sakt? Zoti Vataj në kuadër të projektit ka pas një ekip mbështetës. Pasi u kthy Brenda usjelësit. Po brenda usjelësit. Pasi u kthy prap zoti Vataj, sepse ekipin fillova ta udhëheqi unë, kom pas shumë probleme, ju më angazhu ti gjej gjithë ato probleme e identifikova se problemi shpronësimit ka qenë kryesore. Se nuk është shpronësimi, sipas letrave që ju i keni gjetë. Çka thot atë? Këto thot shumë mirë që deri do 2 vjet pasi të jetë dal vendimin përfundimtar të qeverisë, duhet të përmbyllet. Nuk është përmbyllur për arsye se pronarët ende nuk janë shpaguar për kompenzimet që cilat i dashur pagu. Duhet t'i paguaj parat e projektit, a ujësjellsi është barsi i projektit. Domethënë ujësjellsi është dashur mi pagu, nuk i ka pagu. Sa është borxhi që e keni pa ju atë të shpronësimeve të cilat nuk janë pagu? Po i tërë projekti për shpronësime dikun ka 1.9 milion e diçka euro. Kurse deri dikun në dorë të vitit 2015 janë paguar dikun 300 e diçka mijë euro. Tash nuk po di shifra. Për 2 milion është nal krejt kjo punë. Dikon. Pa nuk është çështja që është nal kjo punë. Po është çështja që nuk janë kryer obligimet ligjore që përkasin ujësjellsit i kryej. E çka do të thonë kjo nëse si kryen obligimet ligjore ujësjellsi? Nëse si kryen ujësjellsi obligimet ligjore, thjesht ngarkohet me një kostoshtesë, ngarkohet me pengesat e pronarëve që na kanë bërë shumë vonesa në realizimin e projektit. Nëse do të ligji thotë shumë mirë që nëse do të brenda 2 viteve nuk paguhen të hollat, ato spaku i dash të gjuhen në një xhirologari mirëbesimi në Bankën Qendrore të Kosovës. Pare, kush u dash mi pagu këto pare? Ujësjellsi apo ministria, qeveria? Ujësjellsi. Pas letrës ambasadorëve keni shkëmby edhe jo letër me ambasadorët. Po nëshme me ndonë neve çka ju keni informu ambasadën Gjermane dhe ambasadën e Zvicrës në Kosovë. Keni përmendur raste konkrete? Kom përmend shumë raste konkrete. Për shembull, ndojmë neve, lutna. Kom përmendur shumë raste konkrete, letrat që ja kanë shkruar në origjinalisht në gjuhën gjermane, pasi 2 ambasadorët vinë prej 2 shteteve gjermane. Hajde të shkojmë në përpika. Keni përmend cilëtetin e punëve, vonesat, bartja e punëve në firma dhe kompani jashtë kontratave. Po du më ju pyet me emra. Shumë parregullsive tjera janë vetëm disa pika dështimit. Pastaj, keni përmend auditimet, projektin e infrastrukturës dhe investimit, rezervarin e Badovcit faza E, ndikimet e zotit Vataj. Sakt, kallzona shembuj konkret të këtyre që i keni dërgu të ambasadat, pastaj në prokurori. Kam mjaftuar 2 muaj ditë që unë të marr thjesht vërshimet informatave. Pasi që kam qenë personi kryesor udhëhes mbështetës i projekteve. Për këto 2 muaj ditë kam marrë shumë informacione, po nuk s'kam dashur me kuptu, pa qenë ato të vërtetume. Mirë shumë, zotë Zabërgja, përmendna 3 fakte kryesore të cilat i keni dorëzu konkrete. Konkrete, shembull ta marrim qysh në vitin 2011, faza e parë thirrët e projekteve, është ndërtuar një rezervuar në Badovc. Kanë kalu 5 vite. Ai rezervuar ende nuk është në funksion. 2011, Thjesht 2016 jemi tani, do të 5 vite kanë kalu, ai rezervuar ende nuk shfrytëzohet për destinimin që e ka. Pse? Sepse keq menaxhimi i projekteve. Unë me këtë kom shpreh shqetësim te ambasadorët, kom shpreh shqetësim edhe te Banka Gjermane, e cila ka qenë donatori kryesor për financiar në këtë drejtim, se thjesht parat e taksapaguesve edhe të Kosovës, edhe Gjermanisë, se nuk po përdoret ai rezervuar. Çka është puna e rezervuarit? Puna e rezervuarit është sepse projekti që është kryer nuk i plotson kushtet teknike që ai rezervuar të shfrytëzohet. Ai rezervuar duhet pranojë hyrje dhe ndalje maksimumi e prodhimit. A ka bërë dikush vlerësimin teknik të punëve ato që ka ndodhur? Me letra e ka mbulu krejt. Po praktikisht ajo ende s'është pranuar edhe praktikisht nuk shfrytëzohet. A po thoni që është i dështuar? I dështuar. Milionat janë atë të dështuar. Sa miliona është fjala? Vetëm ai rezervuar ka kushtuar mbi 2 milion. Mirë. Pika tjetër, rast konkret tjetër, që keni gjetë, që keni dorëzuar në prokurori. Rast konkret.
thjesht shumë punë-kryes vinë dhe ankohen se me ndikimin e menaxhmentit të ujësjellësit dashti pa dashti ju ka dashti bartin punë në kompani tjera. Këto ishin 2 pika. Pikë tjetër. Pika tjetër, thjesht Muhamet, për shembull faza e 2 të projekteve, vetë vonesa e përfundimit të punëve që me mujë të tërë kanë met asfaltet e preme të pambuluara nëpër Prishtinë, tregon se ka diçka aty nuk është në rregull diçka. Vetë vonesa kanë kostot e veta. Sepse për ato vonesa do të paguhet konsulenca, e cila ka kostën e vet, a nuk është dëmtimi i projekteve kë? Kurse kemi kuptu, ka pas raportime të shumta të na prej qytetarëve për këto vonesa. Rrugët të tona të Prishtinës kanë qenë të preme, asfalti ka mbetur ashtu disa muj. Pse ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur sepse është një menaxhim jo i mirë i projektit. Menaxhim. Sakt, për shkak që kontraktuesi nuk e ka kryer punën, mbikëqyrja nuk ka qenë rregull. Projektet cila financohen prej donatorëve ndërkombëtar apo projekte ndërkombëtare që zhvillohen sidomos në ujësinë kur Prishtina, nuk po flas për institucione të tjera, janë ashtu të koordinuar që bas i projektit gjithë mbetet ujësiesi nuk e ka rolin e një vetëm kryeshefi numërohet si punëdhënës, aty jepen të drejta pa kufishme, të veproj të bëjë çfarë të doj, ai e mnon njerë sa përsye faqe gjaja se për mbikëqyrje, po forsa aty në është kur gjoheq. Me pre asfalti, pse kanë met rrugët e pashtrume për mujtë të tonë? Sepse ish dash kontraktori që ka marrë atë projekt, që ka pas atë punë ta kryj me kohë. Po bardhja e nuk punës. është faji i ujësjellësit. Po bardhja e punës pe një kontraktori, te një kontraktor tjetër, te një tjetër, hupa dhe përgjegjësia. Nuk ka më formë. Ju po thoni që është stërshit puna, është bardh penionet e tjetrit. Është stërshit. Po, është bardh penionet. Pastaj hupa dhe përgjegjësia, nuk din kush më kanë më fol. Nuk din kush kujt i kërkon përgjegjësi. Un kam këto gjetura, cilat i është dëmtuar ujësjellësi. Ka PDK-ja me vetin ujësjellës asysh. Politika i ka kap ndërmarrjet publike, Muhamet. Jo vetëm neve, po gjithkohë. Por këtu nuk përfundon krejt, edhe ish ushtruesi i detyrës së drejtorit Selatin në Redkocere, njeriu numër 2 në këtë ndërmarrje, nuk ka fjalë të mira për drejtoren aktual, zotëri Vataj. Ta ndjekim. Me datën 30 janar kemi pranuar një raportim të qytetarit ku thot, pas tentimeve të shumta që ditën e sotët kemi ba që të kontaktojmë me dikën në numrat e kontaktit apo dispečerin në Kur Prishtina, që të sajohet një problem që është për vite dhe gjithmonë pas raportimeve tona, është injoru dhe sot ka plasje të madhe të ujit në rrugën Afrim Zhetia në lagjen Bregu i Diellit. Plasja është midis rrugës apo asfaltit dhe vërejet humbja e madhe e ujit. Raste të tilla të raportimeve kemi pas shumta edhe për vende tjera, lagje tjera. Pse ndodh kjo? Probleme të tilla me plasje të gypave kemi gjithandej. Në Prishtinë, ato janë të shumta, kemi humbje të konsideruara të cilat shkaktohen nga plasjet e gypave dhe rrjedhjet e shumta që bëhen me mujë dhe me vite, dhe intervenimet e ujësjellësit vënohen. Kanë filluar shumë qytetarë të lajmërohen, apo të lajmërojmë këto prishje, por neglizhenca e jona në ujësjellës bën shpesh që humbjet e shkaktuara dhe humbjet e mëdha që kalojnë mbi 50% të jenë si rezultat i drejt për drejt i këtyre havarive, prishjeve. Në një, pse po plasin këta gypa edhe në anën tjetër, pse si keni ndreq, pse ka neglizhencë? Ndoshta cilësia e gypave apo vjetërsia atyre mund të jetë shkaktar, por ka edhe raste kur gypat janë të vendosur në kohërat më të reja dhe ka plasje sepse cilësia e gypave të vendosur ka qenë shumë e dobët. Gypat e ri po plasin, a? Po edhe gypat e ri plasin sepse investimet që kanë bërë edhe komunat, por edhe ujësjellësi Prishtina nuk i është kushtuar rëndësi e veçantë çfarë duhet i kushtohet atyre gypave dhe janë vendosur gypa me cilësi të dyshimit. E pse ka neglizhencë, pse nuk janë ndresh nga ujësjellësi? Po, ndoshta neglizhenca rrjedh nga faktori njeri, mos respektimi detyrave të punës, nga... Natyrisht nga faktori njeri, sepse nuk e kanë kryer punën e raportuesve qytetarëve të cilët ankohen për probleme tilla ka pas edhe në prerjen e asfaltit, edhe lanja të tillë ka 2-3 muaj në përqendër të Prishtinës. Ose edhe mungesa kapaciteteve njerëzore me staf të kualifikuar që merren me këtë çështje është theksuar në ujësjellësin Prishtina. Derisa koncentrimi i madh
i pranimit punëtorëve bëhet në financa, në aspektin mbetet shpesh anash pjesa teknike që është shumë e rëndësishme. Që sa pranë ju, zotë Rëtkëcere, në ujësjelësit të Unë 4 vite jam në ujësjelësit Prishtina. Apo i bjen kjo që edhe jo jeni fajtor për këto neglizhenca? Gjithsesi, unë nuk përjashtoj edhe fajsin time, por për pjesën teknike nuk është faji im, sepse nuk Kush jam i është lidhur. faji kujt është? Faji menaxhmentit lartë, drejtorisë teknike, sigurisht edhe kryeshefit ekzekutiv. Keni qenë drejtor financiar? Po. Keni qenë Kam qenë drejtor dyti? financiar, Po. por çështja ime thelbësore janë financat e kompanisë, pa të drejtë për të kyçura për të marrë pjesë në pjesën teknike, sepse edhe fundit nuk jam profesionist. Pos qytetarëve po ankohen edhe ambasadat, a ju ka ra në dorë letra ambasadorëve? Letra ambasadave për prishje, për... Letra ambasadorëve për zhvillimet për letra të cilët po kërkojnë me u shkarku borxhi. Për zhvillimet e fundit në ujësjelës është një letër interesante dhe një letër e cila për çudi ka asur në vesh të shërdhët dhe ajo letër e ambasadave është interesant se është më e plot, më e mirë se sa të gjithë ne të ishim mundu ta shkruajmë, nuk do ta dishim gjendje më mirë se sa që e ka theksu në letrën e tyre dy ambasadat. Po thu që ambasadat e dim punën më mirë se na, më mirë, si duket e kanë ditë më mirë se ne. Më mirë se ne edhe është dashur mos të injorohet por të përfillet. Çysh e komentoni ju atë letër? Ajo letër është shumë e mirë se ardhë, edhe o dash që qeveria të reflektoj. O dash që qeveria të reflektoj dhe të marrë parasysh, sepse shumica e gjeturave që mund të them që i ka theksu në atë letër qëndrojnë. Edhe janë jo shumica, po janë 100% të sakta. Kur po thuani qëndrojnë janë sakta, raste konkrete. Çysh qëndrojnë? Raste konkrete, veprimet e bordit drejtorëve. Bordit 3 drejtorëve kanë qenë legale, kanë qenë jashtë ligjit dhe kanë bërë shkelje të rënd të ligjeve. Po thoni bordi i ri ka bërë shkelje jo ligjore, apo? Po, bordi i ri ka bërë shkelje ligjore. Çfarë shkelje ligjore ka bordi i ri? Sakt. Në radhë parë, bordi i ri nuk ka të drejtë ligjore të merret me vendimet e bordit vjetër, sepse është organi i njëjtë. Këtu është dashur gjykata. Nëse dikush është dashur të merret ose nëse ka pas shkelje që bordi i vjetër pas ka shkarkuar zotin Vataj nga detyra, atëherë është dashur të merret gjykata, por jo bordi. Kjo është një prej gjërave të cilat veç ministria ka gjetë shkelje e ka kërkuar me shfuqizu vendimin. Po shiqat, është përzirja e drejt për drejt e Ministrisë Zhvillimit Ekonomik. Ministria e Zhvillimit Ekonomik nuk ka të drejt dhe asnjë kompetencë ligjore nuk e ka me u përzi në veprimtarinë e ndërmarrjeve publike. Ministria nëpërmjet një Ministria as për bordë kur konsideron që ka shkelja, ka të drejt vetëm të rekomandoj. Por jo të përzihet në flagrant, si është përzir drejt për drejt dhe ka udhëzuar. Çka saktë është përzir? Po, ne kemi letrat në kontinuitet, të cilat i ka dërguar Ministria e Zhvillimit Ekonomik dhe atë janë letra parë me 17-in 8-it. Çka thot në letra saktë? Letra, kjo është e gjatë, nuk po e lexojmë të tërën, por thet, kërkojmë, domethënë, Ministria e Zhvillimit Ekonomik kërkon nga jo që të pezullohet. Domethënë, momentin që të pezullohet është ndërhyrje. Pezullohet vendimi i bordit vjetër. Shkarkimin e zotit Vataj. I drejtohet zotit e ju Hashani, zotit Hashani. Domethënë, kjo është letra tjetra. Tjetra vjen edhe më e ashpër. Letër edhe më ashpër dhe çka thot? Ja me konkluzione i nderuar. Kërkojmë që në afat sa më të shkurtër, bordi i drejtorëve të shfuqizoj vendimet si më poshtë. Vendimin për shkarkimin e kryeshefit ekzekutiv, vendimin për emërimin e ushtruesit detyrës kryeshefit ekzekutiv dhe vendimin për ushtruesin, domethënë tani trijat janë shkelje. Ani atëherë kanë dashur me kthy zotin Xhelosh Vataj se ka qenë menaxher i mirë. Por që nuk ka pa marrë parasysh. Nuk është Ministria e Zhvillimit Ekonomik që vlerëson a ka qenë apo jo. Bordi është. Bordi është organ që e zgjell e emëron qeveria e Republikës së Kosovës. A ka qenë sipas jush menaxher i mirë? Kush? Zoti Vataj? Po të ishte menaxher i mirë, sigurisht bordi i drejtorëve nuk do ta shkarkon këtë. Sidomos zotin Vataj e ka shkarku dhe arsyet kryesore. Shkarkimi të zotit Vataj janë për keq menaxhem. Hajde, jo, konkretisht. Përmendni për çfarë arsye konkrete e ka shkarku ish bordi?
Sigurisht janë çështje të shumta, arsyet. Nëse i numërojmë, çfarë çona disa prej tyre? Në radhë parë, kryesoret. Njëra prej tyre ka qenë që është marrë dhe shumë është përmend në opinion se udhëtimi i zotit Vataj për Amerikë shkaktoi shkarkimin. Kemi raportuar edhe na për këto. Gjë që nuk ka qenë e vërtet, ka qenë vetëm një pretekst. Çka Ka qenë vetëm një pretekst. Çka ka qenë e vërtet? Në radhë parë performanca 6 mujore. E 6 mujorit parë të vitit 2015 është katastrofale. Pse? Humbjet e ujit janë 53%. Inkasimi është në shkallë 60%. Dhe të gjitha këtu kanë qenë shkaqe mjaftuara për të marrë një veprim bordi i vjetra, bordi i ri apo çfarë do qoftë ai bord. Pastaj, reduktimit e ujit të ashpra. Mungesa e ujit edhe në kohën kur kemi ujit mjaftueshëm të shumta, domethënë qytetarët ankohen vazhdimsi se kanë mungesë të ujit. Të gjitha këto janë elemente që kanë tregu. Pastaj, rekrutimi i stafit. Rekrutimi i stafit nga ana e ujësjellësit Prishtina, në rastin konkret zotit Vataj, sepse nuk ka mundësi askush të punësohet në ujësjellës pa i dhënë vizën drejt për drejt i pari zotit Vataj. Çfarë thonë edhe në punësime ka ndikim drejt për drejt zotit Vataj? Jo drejt për drejt, po shiqo. Fakta, a keni fakte? Po kemi fakte sot dush. Kemi fakte sot dush sepse paraprakisht hapet një konkurs. Për vendet caktuara. Kemi rastin konkret. Një konkurs që është në veprim. Tani që është duke u zhvilluar. Për 11 vendet punës, zotë Herullahu kanë aplikuar në ujësjellësin Prishtina 920 individ. Dhe kur paraprakisht dihet se kush do të jenë ata 11 të pranuar. Kush do të jenë ata 11 zotë? Ato e din zoti Vataj sepse të gjithë i shënon nga një pikë, edhe e jep kryetarit komisionit, edhe deklarohet. Shiqani, shkoni ju kryeni formalisht, por unë e di kush është më i miri. Unë e di. Më ka thonë mu disa herë, të kaluarën. Unë e di kush është më i miri prej këtyne, ju kryeni vetëm formalitetin. Juve ju ka thona? Edhe mu më ka thonë. E qa ke bo mandet tja? Unë e s'ko marrë pjesë komision, po unë e kom qenë prezent në atakem, kër e ka thirë kryetarin e komisionit, një është e vetë që i ka të sigurisht, edhe i thëtë, shiqa. Ka edhe jo keni qenë njerit i dyti, drejtor financiar, edhe juve ju ka pru, zotë Erit Kocere. Ashtu do të duhet ishte. Të isha unë njeri ju i dytë. Por në fakt, unë mund të jemi i 5 i gjotë, ose i 15 në kompani, sepse... Edhe juve nuk ju ka vetë heq kanuron puna? Kur, absolutisht. A ka para, s'ka para, a ka... Për fatë keq, shiqa, zoti, unë është dashur të pytem spaku për departamentet financiare. Spaku menaxherët kur caktohen. A nuk ishtë dash me shku me konkurs, kjo në njërë të rregullt? A ka shku me një konkurs intern dhe brenda kompanisë aty, i ka vendos njerëz lojal të ti. A një përla që tu ka fillu përlamja juva me zotin Vataj? Përlarja jonë shiqa sigurisht ka më tepër se një vit. Që jo përlarje në të kuptimin klasik, po mos pajtime. Mos marrveshje. Hajde, nëse spequjmë përlamje me mos marrveshje. A pi bjen kjo që se tash u kriju grupi Selatinit dhe grupi i Gjeloshit? Brenda kompanisë. Brenda kompanisë. Mund të ketë grup Gjeloshit, se unë nuk kam grupe. A i sigur që s'ki grupe e? Kam përkras ndoshta dhe jam i bindun që jo përkras, po 95% e kolektivit. Veç a ka orderi të mos marrveshja, për shambull që mi marrajt vet atitut? Unë s'ko marrë kur asnjë. Kur në kompaninë ujësjellësi Prishtina, unë nuk kam asnjë të punësuar. Po them, është ka të ndisur. Ujësjellësi Prishtina është në prag të falimentimit. Kush po don me falimentu, zotë Erit Kocere? Jo, se jetu fol Ujësjellësi Prishtina do të falimentoj deri në fund vitit. Nuk do të ketë mundësi. Jo, dona, si do të falimentoj? Jo po më thuni që do të falimentoj, në anën tjetër ujësjellësi është po thot që janë të përfundu fabrikën e ujit në Shkapaj në fund këtë vitit. Pa aty është gabimi, në shkrimi i marrëveshjeve jo të favorshme, i thuhet në kodin penal. Në këtë rast, ne kemi nënshkruar ujësjellësi Prishtina, kemi nënshkruar një marrëveshje jo të favorshme për ne. Sepse interesi është i lartë.
3,20. Kamata. Kamata, interesi është shumë i lartë. Po, A fati kthimit është i shkurt. A fati kthimit i Ju shkurt. keni qenë drejtor financiar. mundësi- A i keni tregu zotit Vataj që kjo nuk është e mirë. Për nënshkrimin, asë që jam pytën atë nënshkruat. Qysh me drejtor financiar, si e pyet? Po që unë ju duket që di, por unë nuk jam lejuar të marr pjesë në asnjërin prej projekteve të rëndësishme. Pse? Sepse jam konsideruar, si duket, a nuk folni si atysh? duket, ja, si duket jam konsideruar njëri i papërshtatshëm për vizionin apo për atë Nga që kush? Nga- nga zoti Vataj, sipas gjitha gjasave. Jo duhet të jetë e sqaruar për opinionin. Unë e kom ditë që nuk do të jem kryeshef ekzekutiv. Po pa marrë parasysh vendimi i bordit të drejtorëve të kaluar ishte që unë për një kohë të caktuar të jem ushtrues detyre. Dhe bordi i ri do duhej spaku të dëgjonte çka për 3 muaj kemi vujtur, çka kemi punua, kemi punu diçka. Por bord nuk e kishte durimin as të ndëgjoj mbledhjen e parë vendos të kthen nga rruga, tani nga rruga, sepse nuk përfillin institucionet e konkursit. Po E ka shfuqizu, bordi për në thotë e ka shfuqizu shfuqizim, vendimin e ish bordit. S'ka të drejtë, zotri. Ja ka që kërkesën e ministrisë. Ligjet, qysh ka mundësi, tani unë e besoj që do të veprej dhe gjykata në këtë drejtim. Nuk ka të drejtë bordit. Edhe pastaj ka punu bordi me letra që ju kanë shkru bordit vjetër, edhe i shtin rendin e ditës, e qetë shqyrtimi i rekomandimeve, letrave, që një bord fantom, një bord trajtimi i shkresave nga MZH dhe raporti inspektoratit. Ku ka po? Me çfarë ligji? Me ligj të ligjit. Se ligj shteteve normale nuk ka që bordit Apo thu që këtë bord është indikuma? Jo indikum 100%. Qysh e vërtet? Qysh na vërteton që është indikum? Që është indikum politikisht. Me argumente. Me shkresa. Për shembull? Me krejt këto shkresa. Me krejt këto këmbime. Indikum politikisht, janë parti politike, i kanë qenë kryetar degve, qysh? Partit politike sigurisht ndikime, po s'ka mundësi. Po edhe për juve thonë që keni qenë Po gjithse parti. kom qenë PDK, unë se mohej. Kom qenë në PDK, kur jam ardhur në zyrtar i lartë, sepse s'ka mundësi, nuk ka asnjë mundësi me depërtu. Askush nëse nuk është. Po më thoni, zotë Rëtkusin, po më thoni që do të me hi në parti për më bë drejtar. Do të me hi në parti për më bë drejtar. Nuk jenë parti, nuk jenë dikun lartë, afër. E zoti Vataj ka hi prej partisë edhe drejt në drejtar? Po zoti Vataj nëse s'ka hi prej partisë, ka hi prej shikut. Më në penjonës. Ose do të me qenë shikut se ose do të me qenë shik, ose do të me qenë ish shik, ose do të me qenë Qysh, fakte? Po fakte i dini nuk faktet plota ka, se s'ka tjera mundësi. Nuk ka shanca, nuk ka kërkun në Kosovë, në asnjë bord. Nuk ka shanca mos me qenë. Afër, shumë, bile, zoti, këto premtime, këto në fush kur do atje pushteti, njëjtën kohë janë do edhe bordet. Jene të folë për premtimin PDK, LDK? Premtimet PDK, LDK, kur janë do? Kur do pushteti janë ditë saktë. Po ata thanë që ata kanë thonë që s'kemi me bë borde politike, borde profesionale. Po na ka thonë edhe kryeministri aktual. S'ka forcë, as ka kryeministër, as ka njeri që mund me na bind, sepse ne e dim krejt ndryshe. Nuk e përjashtoj mundësinë që janë profesionistë zotrit, që janë bërë. Nuk e përjashtoj se ka profesionistë mes të tyre. Bile profesionistë mirë. Por janë në parti 3 janë PDK-s, 3 të LDK-s. Shikues të nderuar, jeni me emisionin Jeta në Kosovë, jeni duke ndjekur se çfarë po ndodh në ujësjesin rajonal Prishtina. Folëm për letrën e çuditshme të 2 financuesve më të mëdhenj të sektorit të ujit në Kosovë, pra për letrën e ambasadës së Gjermanisë dhe Zvicrës, në të cilën mes tjerash kërkoi vendosmërisht shkarkimi i bordit të ri dhe shkarkimi i drejtorit të rikthyer Gjelosh Vataj. Pra, deri më tani u dëgjuan të gjithë faktorët relevant të këtij tregimi dhe tani në fund ta dëgjojmë edhe verzionin e ish-kryeshefit ekzekutiv të riemëruar zotëri Gjelosh Vataj. Ta ndjekim. Zoti Vataj, mirë se erdhët në Jetën në Kosovë. Mirë se gjeta. Në platformën kallzo.com me 30 janar kemi pranuar një raportim të qytetarit ku thot sakt. Pas tentimeve të shumta që ditën e sotët kemi bë që të kontaktojmë me dikën në numrat e kontaktit apo dispečerin në Kur Prishtina, që të sajohet një problem që është për vite dhe gjithmonë pas raportimeve tona është injoruar dhe sot ka plase të madhe të ujit në rrugën afrim Zhitia në lagjen Bregu i Diellit.
Plasja është midis rrugës apo asfaltit dhe vërehet humbja e madhe e ujit. Raportime të tilla në kallzo.com kemi pas edhe në 2014-ën, 2015-ën. Pse po nderdhet uji kur ka mungesë uji në anën tjetër? Faleminderit fillimisht për ftesën. Ne kemi këto informacione kemi për ditë, edhe të ne vinë, edhe ne mundohem që këto prishje t'i riparojmë. Duhet të dinë, ne kemi një ekip e cila për çdo ditë bëhen mbi 10 riparime të gypave, edhe Do me thënë 10 prishje? 10 prishje minimum në ditë, është ndrimi i parë, ndërsa kemi ndrimin kujdestar që është deri në orën 22 të natës që është prapë në terren, edhe mundohem që sa më parë të riparohen ato prishje. Në anën tjetër, edhe qytetarë tjerë na kanë raportuar në kallzo.com për shembull vonesa për prerjen e asfaltit në gjatë vitit 2014-2015. Në Prishtinë ka ndodhur shumë, ka pas rrugë të tona të cilat kanë mbetur me asfalt të prem, faje nuk është ditë. Nuk e dihet pse, ndërkohë që komuna fajsonte ujësjellësi komunën. Dgjoj. Ne kur është fillu projektet me fazën e dytë të gjermanëve, ka qenë plan që pjesa në Prishtinë të mbarohet për 360 ditë pune. 360 ka ndodhur. Një gjë, ka pas pak vonesa, por 360... Pak a shumë? Një gjë, 360 ditë pune, nuk është 360, nuk është një vit, është 360 ditë pune. Sepse edhe pune... Ka mujtë për 2 vjetë, qatë 3 vjetë, 360 ditë mundon 3 vjetë ka mujtë. Një gjë, për 2 vjetë, por ju keni qenë, edhe ju keni qenë dëshmitar që në plot raste kemi pas pengesa prej konsumatorë, plot raste në teren nuk ka qenë situata ashtu që kemi pasin ne informacionin. Por të tjerët që kemi intervistu, na kanë thonë që vonesat kanë ndodhur sepse puna është stërshit të kontraktorë të tjerë të cilët se kanë kry punën me përgjegjshmëri të cilën ju ja keni dhënë. Një gjë, për ne është kontraktor ka qenë Pfeiffer, për Prishtinë është fjala, bashkë me Infraplusin duket, nëse s'ka bëj, në kontraktorit të ne. Edhe këta ka qenë përgjes të ne. Sa i përket thonjeve të njerëzve, unë nuk po du më marrë me to. A ka raste kur punë që ju i keni dhënë të kontraktorët, ta i ka dhënë të një kontraktor tjetër? A ka raste ju që e deni? Një gjë, ne nuk ka raste që e dim. Ne, personalisht, unë e di që... Nuk e dini? Nuk e dim, po. Nuk ka raste që në stërshit punë. Nuk ka raste që në stërshit, e donë, a i prapë po thëmë, a i ka mujtë me angazhu njerës, palë, tjerë, po përgjësinë e ka marrë pala, kompania që ka marrë punën të ne. Përveç që raportime në kallzo, nuk pjo livdojnë as punëtorët me cilët ju po punoni në ujësjellësin, një pjesë e punëtorët me cilët ju po punoni në ujësjellësin rajonal. Madje bile punëtori i dytë me cilin ju keni qenë bashkë ndër këto vite deri vonë, zoti Selatin Redkoceri, që ka qenë drejtor financiar, ushtrues detyrës i drejtorit për 3 muaj të arsfundi, nuk ka fjalë të mira për juve. Një gjë, për mu unë i kam 520 punëtorë. 530 punëtorë. Për mu është shumë e rëndësi që pjesa stafi që punon, që stafi që e mban barën e ujësirësit që shtynë për para me më lëvdu. Edhe besoj të këta njerëz... Që shpo mdojnë barën, ase ka pas barën, zote Selatin drejtor financiar, bashkë me juve ka qenë nëse jo i pari i dyti. Zoti Gjellash Vate, Selatin gjatë ditën jemi në zyre. Që shpo më në zyre? Në zyre. Dalim po shumicën e rasti, sidomos Selatini gjatë ditën është zyre. Unë edhe dal, po ajo është gjatë ditën zyre. Dërsa njerëz që futen në puset, njerëz që futen në kanalizim, ata njerëz, ata duhet me pyeta, vërtet ata është mirë me marr opinion. Kemi pyetur edhe punëtorët e tjerë. Për Xheloshin vërtet është mirë te ata me marr opinion. Ish antarët e bordit, të cilët fillimisht ata ju kishin ngritur në pozitë të drejtorit, i njëjti bord ju ka shkarkuar për keq performancë edhe keq menaxhem. Dhe për rënje të kualitetit, sidomos gjatë vitit 2015 për treguesit e performancës. 2014, po. 2014. Them, për shkarkimin tem, bordi i ka pas 2 arsye. Thot, një që ka shku në Amerikë pa na njoftu neve. Mirë. Që nuk qëndron. Kisha pas dëshirë. Kisha pas dëshirë. Qërë është vendimi i bordit i datës 10/8/2015, lutem, nëse kamera le të sheh. Këtu, për mi në nënshkrim, kur është nënshkru prej kryetarit bordit. Zotit Ejo Pashani këtu. I cili vesh kujtoj për publikun, i cili nga ka thonë që në emër të ish bordit flet Adem Duriqi, antar të cilin e kemi intervistuar. Këtu thot, unë i kam njoftu. Kisha pas dëshirë që kamera me fokusu këtë. Po, në rregull është, faleminderit.
Një informat shtesë, unë do t'jem në një trajnim në Shebat, do të udhtoj me datën 9/8/2015 për 3 javë, do t'jem në Amerikë, që është jem njoftu, edhe nuk ka pas asnjë reagim prej tyne. Do kanë qenë po, shko. 2 vjet më herët ky proces ka filluar. Arsyeja e dytë pse ju kanë shkaku? Arsyeja e dytë ka qenë performanca keqe thot në vitin 2014. Du me deklaru. 2 muaj, 1 muaj gjysmë përpara, para se mu sharkune, bordi merr bonus për performancë mirë tonën. Ju keni jap bonuse në 2015 për 2014. 2014, po, kjo është. Çfarë bonuse ju keni jap? Nuk e di sakt, po 4.000 ose 5.000 nuk e di sakt. Për antar? Për antar, po, për antar. Për një vjet? Për një muaj? Për një vjet. Përveç rrogës që kanë pas. Përveç rrogës që kanë pas, edhe këtë kjo është shtesë. A është ligjore kjo? Ekziston me ligj. A është ligjore? Ekziston me ligj. Do në ligji e jep mundësi. Për shkak të performancës mund është Për shkak të performancës mund me marrë një shumë. A ka inati personal mes juve dhe anëtarëve të bordit që ju kanë shkarku? Ka inati personal sepse ata nuk kanë mujtë me mri qëllimet e veta. Çfarë qëllime? Qëllimet e veta punësimet që kanë desht fëmijëve të vet, të afërmit vet. Kush cili? Për shembull Adem Duriçi, po ka desht. Ai thotë unë për fat mirë asnjë se kom punësu as kum pas tendenca për me punësu. Dgjoj, Adem Duriçi ka bo presen që t'i punëson 2 vajzat e veta. Ka bo presen nën Selatin edhe te une. Nuk kemi pas mundësi. Ai thotë s'ka mundet punësum, tjerva ju ke punësu. Dgjoj, po ta them veç po ta them edhe diçka. Adem Duriçi, sepse para se me ardhën, para se me qenë drejtor, unë bordi ka qenë 3 vjet më herët ka qenë para meje. E atëherë ajo ku është karakterizuar me punësime të familjarëve, njerëzve mrena, ta kupton edhe njerëz. Ai ka votu kundërardhës juaj në krye të ujësisë Drana Prishtina. Ai s'ka qenë për. Po, s'ka qenë për, absolut. Edhe s'ka keni marrë çikan punë? Jo, nego, çikat punë që ke marrë sepse nuk e ke marrë asnjë familjes time. Asnjë familjes time. Jo, tjerva antarëve. Asnjërit. Me djenite me asnjërit. Po telefonat ju keni ble? Një telefonat ju keni ble? Vete, a bën të seroj. Po, veç telefonat a ju keni ble? Përgjesh, mo në pyetje. Çfarë telefona ju keni ble? Nuk e di. Nuk e di po është ble atë ku, nuk e di sa. Nuk e di sa. Ju keni ble telefon edhe nuk përdeni çfarë? Nuk e di. E stresha, a janë e stresha? E stresha, unë e kam marrë. Qatë ku bashkë e kam marrë. Për krejt. Po edhe zyrtarët e lartë. E këti bordi 3, a i keni ble telefona? Jo, asnjëherë. A e keni njët me ju ble? Jo, asnjëherë. Sigurt? Shumë sigurt. S'është në proces? S'është proces. Nuk është në proces? S'është proces. Nuk është në proces të vlerës së telefonave për antarët e bordit? Jo, nuk është proces. As nuk ka qenë? As ka qenë, as ka me qenë. Sa të mund e drejtor. Edhe s'kemi u ble telefonën? As kanë me qenë, jo. Edhe nuk kemi u ble? S'kam u ble. Ti je i sigurt. Jeni sigurt se ky bord, a mendoni që kam ju mojt ky bord nëse si blenë telefona? Jo, më shumë i sigurt që kam mojt puna. Nuk kemi u ble iPhone 6. Kam mojt puna ime, 6S. Nuk 6S? 6S, nuk kemi. Jo iPhone, po 6S kës nuk kemi u ble. Sigur? iPhone 6S po më duket, nuk e di. Jo, është Samsung S6, iPhone 6. iPhone 6S. iPhone 6S. Zalo teknologjinë spedina e diçka shumë special. Se spedia sone. A kemi u ble ajo? A kemi u ble ajo? Vetëm nëse bën. Është jo, s'kam u ble, po të garantoj nuk kam u ble. Asnjëherë. Unë po i ndëgjoj spekulimet. Ne me Postën e Kosovës e kemi një kontratë para 5 viteve. Që? Për rrethin e kemi krijuar me Postën e Kosovës. Po jo për telefona. Po jo për telefona, absolut. Posta e ka rregull i jep bonus telefonat në shfrytëzim. Duhet të sharoj në shfrytëzim. Unë i kam marrë disa telefona, i kam në zyrën time. Nuk janë shpërnda. Nuk janë shpërnda kërkuj. Telefonat e marrë unë i kam. Nuk janë shpërnda. Kanal, çfarë janë? 6S. Domethënë i pas ke ble? Nuk janë, jo. Po çu po thuj janë tone? E kemi marrë në shfrytëzim nga Posta. Po. E kemi marrë në shfrytëzim nga Posta. Është aseti i Postës. Domethënë janë telefonat. Nuk janë komplet, Mirë, janë telefonat. Po unë i kam zyre. Po nuk për kën ju ble? Për kërkon që në ble. E qësh rrinë i ke ble dhe rrinë ata prishën me mos më shfrytëzu. Nëse duhet më prishën, le të prishën, po është problemi këtu. Jo, brese telefona më shfrytëzu. Nuk kanë më prish, shumë shpejt kemi me shpërnda. Kush ka më nda, nuk e di, kemi marrë menaxhment, kemi marrë bordin, nuk e di, sepse unë po tregoj personalisht. Domethënë prapë thuni, ai merr bordi, a nuk i merr bordi, ju nuk e dini. Jo, nuk e di akoma, po e dini diçka, që akoma nuk janë kompletu, nuk i kemi komplet telefonat. Nuk është vetëm që po ankohen qytetarët, një pjesë e punëtorëve me cilët ju punoni bashkë në Ujësisë Nacionale, po ankohen edhe ambasadat. Po. Pse? Unë nuk e di. Nuk e di, unë për sa i përket nuk e di, ambasadat e din, ato e dim pse janë anku. Unë e di një diçka. Tash po. A ju ka ra ndonjë një farë letre që kanë shkruar? Po ma ka dërguar zoti Ratociri. Kush? Samir. Zoti Selatin Ratociri ma ka dërguar letër. Drejtor, domethënë ju po komunikoni mes vete. Ma ka dërguar letër zoti. Çfarë ka dërguar me email me Viber. Ma ka dërguar
Po të them një diçka. Pse njerëzit atëherë po mendojnë që ju jeni prish, po përlojeni ju po komunikoni? Jo, asnjëherë unë nuk prish me kërkon, nuk kam inate, një diçka po du me thonë. Unë tash po vi për një takime. Veç jeni të padit me zvete. Jeni të akuzu njëri tjetrin, jeni të akuzu njëri tjetrin për keq përdorime. Nuk po akuzoj, unë publikisht po e tregoj, zoti Selahattin Koceri ka një padi nga ujësiesi i Prishtinës me datën Ka padi? Po, me datën 5 shkurt, pas daljes së raportit auditorit brendshëm që ka shkelje në procedurat të një pune. Që nga kallëzim penali do të 5 shkurt, i kësaj javës kalume. Javës kalume, po. Për çfarë është kallëzimi penali? Zoti Selahattin Koceri ka lëshu dikun një pagesë të një kompani pas një procedurë, edhe ka dhënë 250 cop bloka, mure betoni, cilit kemi pas donacion prej UN-it, kuj ka dhënë kompanisë pas një procedurë. Për këto, unë ka dyshime, nuk po du me futash a është fajtore jo, ka dyshime, këto do ta verifikoj ajo prokuroria, nëse ka, a e din, nëse s'ka... A juve ju ka pa dit, Berza Bërgja juve ju ka pa dit, ju ka ndërgu në prokurori, për kesh përdorime, kesh menaxhim, knes kemi uj, ju i keni pa dit ata? Në gjo. Knej donatorët po do në marë paret edhe me shku. Ja, një gjo, nuk është e vërtet, unë të thash. More letra për cilën po flasim. Zoti Muhamet, nëse bën, unë po vi prej një takimit prej nga vizit që kem nga Banka Gjermane, tash po vi. Nga Banka Gjermane, KFV-ja, nga stafi tyne, raport i progresit, që vinë i rregull që është. Po, edhe jemi shumë të kënaqur. Edhe ata dhe ne me progresin që është të bënë fabrikë. Edhe vërtet kisha kërku... Do më thonë, urime dhe suksese, po kënej letra ambasadorve qysh? Une, ambasada është një nivel shumë majnalë, se sa une që jam. Do më thonë, ata din ma shumë diçka? Pytni ata, pse kanë bo? Une di një diçka, me institucionit që kem... Jo si kryesu, si shef i ujësjelësit, tregonat, lutna, qysh e interpreton, qysh e vlerëson, pse ambasadat lypin me ndru juve personalisht dhe bordin i cili ju ka rikthy në pozitën që ju jeni shkarku ma jere. Në gjë, unë e di një diçka, me institucionit që unë kam bashkëpunim, që është KFV-ja, janë shumë të kënaqur, edhe nuk ka ardhur asnjë letër prej tyne. More paret janë të dy qeverive, gjermane dhe zvistrane. Paret janë të taksapaguese të atyre dy shteteve. Edhe KFV-ja është e Gjermanisë, nuk është jashtë Gjermanisë. Është institucion shtetëror, edhe KFV-ja. Edhe unë po them, po vi prej një takimi me ta që janë shumë të kënaqur. Edhe kisha kërku vërtet që na leni pak kohë të shihni se çka mund të bëjmë. Unë po them, fabrika ujit në Shkabaj do të ndërtohet këtë vit. Këtë vit do ta nshojmë fabrikën e ujit Shkabaj. Edhe pse është dashur më kryen 2014-ën, edhe ju e dini. Jo, nuk është dashur. Po ka nis në kohën e zotit Skënder Bublako, ish drejtori. Jo, nuk ka nis kohën e Skënder Bublako, ka nis vitin 2001. Nga kohën e Çavush Baluçi. Ani mirë shumë, 2001. 2001, 2016. Po. 15 vjet. Dgjoj, unë 15 vjet zoti Vataj. Lutem, vetë unë nuk jam fajtor për një diçka që ka ndodhur para 20 vjetë. Jo, ai ne fajtor për pjesën time kur ju jeni drejtor. Po, për pjesën time po them, jam nga viti 2011 drejtor. 5 vjet. Lutem, në vitin 2012 ose 13 është në shumë marrëveshja për financim, 2014 ka fillu ndërtohet. Sakt. Vetëm të lutem, ka një sot ambasada po gëznohen që kanë minal investimet nëse s'kthehet gjendja që ka qenë. Një gjë, unë e di një diçka që KFV-ja shumë e kënaqur me raportin e progresit, ne jemi të kënaqur me punën që do vazhdu në fabrikën e ujit Shkabaj, edhe po ju garantoj që viti 2016 do të jetë viti i plotësimit të ëndrave të qytetarëve, konsumatorëve tanë për me pasur 24 orë. Jo, veç pak se ambasadat po ankohen, një pjesë e stafit kolegë këtu po ankohen, qytetarët po ankohen, ju kallëzim penal për një kolegë juin, ata ju kanë dërguar juve në prokurori. Në gjë, zoti Muhamet, unë i kam 530 punëtorë thash më herët. Normalisht në 530 punëtor kemi gjetë 540 në 2015. Jo, 528 kemi sakt. 528 kam 538 i keni pas në 2014. 528 kam sakt sot. Përmend punën e fabrikës Shkabajt. Kthehemi te një çështje konkrete për cilën zoti Zabërgja e ka thënë në prokurori. Po thotë unë do të filloj me rezervuarin në Badov ndërtuar në vitin 2011. Nga atëherë deri më sot rezervati në Badov po nuk i plotson kërkesat teknike për qëllim të ndërtimit. Në vitin 2011 po flasim. Jemi në vitin 2016. Janë harxhu paret e s'po punon rezervari. Apo na tregon çka është puna? Po. Ky rezervar do të fillon që nga prilli të përdoret, sepse ky rezervar është ndërtu, ka qenë pjesë e fazës parë me Gjerman, është ndërtu, por nuk ka mujt më mush prej filtrave të vjetër. Filtrave ekzistues, nuk ka mujt më mush. Edhe tash e kemi të bëjë galerinë e filtrave të re,
e cila ju ftoj me me shkuatje me, po është në ndërtim e sipër, me 21 prill duhet kryet, ndoshta mund të ketë vënes pak, po jo shumë, edhe do të fillon të përdoret rezervari. Do të fillon të përdoret. Pse s'është përdorur deri tash? Lutem, vetëm në diçka. Ky rezervar nuk ka qenë pjesë e ndërtimit, unë nuk e kam nënshu që ky rezervar ndërtohet. E kush e ka nënshkruar? Po ka qenë Skënderi më herët, po prapë po them, nuk është fajtor Skënderi, sepse ne kemi kompani konsulente e cila ka garantuar që kjo do të punon, e ka me punu, sepse po ndërtohen galeria e filtrave, po ndërtohet fabrika e re, po ndërtohet, edhe do të fillon, është menduar që masi ndërtohet fabrika e re, ky rezervar të fillon mu përdor. Një çështje tjetër të cilën e ka përmend Selatin Redkoceri është puna e gypave që vijnë nga Franca, Kina. A mund të na tregu çfarë është puna e këtyre gypave për projektin në Shkabaj? Po, patjetër. Furnizimit? Po. Këta gypa janë daktilajran, gypat më të mirë në botë për momentin. Gypat më të mirë janë prej Kine. Prej Kine, gypat më të mirë në botë. A s'është dashur me arë dika tjetër? Jo, sepse në Evropë është ka shkruar në tender apo na shpjegon? Po, patjetër. A u dashur me qenë të Francës apo të Kinës? Jo, nuk mund asnjë tender nuk guxon ti më thon cili shtat duhet me qenë. Duhesh vetë specifikimin teknik. Me specifikim teknik, këta gypa i plotësojnë gjitha kriteret teknike. Kthehemi te një çështje pak më personale me të gjithë ta ju punoni. Çka ndodhi mes josh edhe zotit Redkoceri? Pse u preshat? Unë s'jam prish asnjëherë me ta, ai është po ç'po të them. Gjitha këto akuza që më janë bë janë përgatitur nga zoti Redkoceri, gjitha. Në bashkëpunim me anëtarët e burit. Pse? Çka ndodhi? Po tregoj, e kanë josh me pozitën e drejtorit ose ku dëgjoj. Është josh ky person. Ai bord ju ka zgjedhë edhe juve, mandej ju ka shkarku, edhe kam prit me shku ju në Amerikë edhe me ju shkarku juve. A di pse ka ndodhur kjo? Sepse unë nuk e kam dëgjuar me punësu njerëz aty, unë nuk e kam dëgjuar me shti kompanit me punu me Shtrabakun. Veç një 3 vjet keni punu bashk, a sa keni punu bashk? Po, patjetër. Keni punu bashk kur i kanë emru, keni qenë 3 vjet i pas keni marrë mirë. Jo, nego, problemi është 3 vjet ata kanë qenë, nuk kanë pas kërkesa. Kur kanë ardhur ka fundi, mas 3 vjet janë e kanë pasur po ju vjen fundi, po ju vjen jo 3 vjet. Donë ata kanë qenë një vjet ose dy më herët anëtar të bordit, masaj unë kam qenë diku 3 vjet me ta. Po ma vonë kur kanë pasur ju vjen fundi kanë thonë ta shfrytëzojmë situatën se ti kryjmë punën tona sepse ikem. Edhe fakti jo, absolut për lënga. Nuk jo në gjë as grupe në Usjetën Rajonal Prishtina, grupi i zotit Vataj i juaj dhe grupi i zotit Redkoceri. A ka ndomje? Në gjë, grupi i zotit Vataj janë 528 punëtor. 528. Ja, nuk janë bashkëkrejt. 528 janë. Po, gjithë janë. Nuk janë bashkëkrejt. Edhe ju e dini që nuk janë bashkëkrejt. Vetëm një diçka. Edhe ju e dini që unë po të garantoj që edhe këtu te ju ku jeni, zoti Muhamet me guxoft njerëz edhe për ty me guxoft. Atë guxona. Fal, veç pak, me guxoft këtu te ti me dal kundër, të kishin dalë, nuk i ke këtë punëtor asit që përkrojnë. Te na javë për javë flasim, javë për javë i qesin argumentet, letrat dalin kontë me letra dhe me argumente për debate, për tema. Tregom pse u preshat? S'jam prish, absolut. Kjo është ego. Pse ju keni bë kallëzim penal atëherë për te? Pse ai për juve po këtë kallëzim rasti që sa keni qenë drejtor se çfarë keni bërë? Ç'është keni menaxhuar? Po tregoj, sa i përket kallëzimit penal, këtu ka një dyshim nga raporti i auditorit të mbrëmshëm, e unë ndume dyshime të njëjta ka dhe ai. Jo, për juve nuk ka sa keni menaxhuar bashkë. Auditori jashtëm nuk ka gjetuna, po tregoj, më shumë ka gjetuna për 3 muaj sa ka qenë zoti Redkoceri ushtrues e tyre se sa unë 4 vjet që kam qenë. Më shumë ka gjetuna. Asa i mbetet prokurorisë me vërtetu. Një pjesë e qytetarëve po ankon, një pjesë e punëtorëve me cilët ju punoni po ankon, donatorët po ankon, ambasadat jo donator, cil donator çish ka lut në Tiranë kur ket? Shumë mirë. Shumë mirë kemi kalu. Shumë mirë na kanë prit. Me bordën e ri. Po, edhe e falenderoj zotin Velia që na ka prit vërtet tamam si vllazën. Mirë. Shumë mirë na ka prit. Ç'është gjendja me ujë? Gjendja me ujë në Prishtinë shumë mirë. Në Prishtinë? Po. Në Tiranë? Tiranë po thë njëjtë. Ai ne taku edhe me kryetarin e Prishtinës? Po. Disa herë unë jam taku. Me bordën e ri? Me bordën e ri jo. Unë jam taku disa herë. E pse u dash me shku në Tiranë e jo në Prishtinë? Jo, në gjë unë jam taku, pse u dash me shku sepse kem agent të bashkëpunimit me Ushtrisën e Tiranës, edhe na takon si dy qytete. Në pas një herë fillimisht me komunën e Prishtinës. Në gjë lutem, me komunën e Prishtinës kemi në vazhdim bashkëpunim. Edhe nuk keni probleme me komunën e Prishtinës? Në gjë kemi probleme. Çfarë probleme? Problemi është sepse komuna e Prishtinës po do me marr fushën e pajtimit pas një procedurë. Ky është thelbi i problemit, po
ndonë është fillu projekti me u kry për fushën e pajtimit. Fusha pajtimit është pjesa rreth 15 hektar tokë që është të Llukari, për të njëjtën problem, për të njëjtën pronë edhe me ish-kryetarin e komunës Prishtinës. A ka fillu kjo në kohën e zotit Isa Mustafa, po, patjetër. Kur ka qenë kryetar, po. Ai ka bërë një kërkesë se kjo pronë t'i kalon komunës. Ne si ujësjes së Prishtinës, edhe bordi i ujësjes së Prishtinës nuk ka të drejtë me fal atë pronë. Ka të drejtë ta fal qeveria pronari. Nuk ja keni fal atëherë. Nuk ja kemi fal, e kemi thonë, i kemi treguar rruga për me fal është duhet i bësh kërkesë qeverisë, Ministrisë e Zhvillimit Ekonomik drejt qeverisë. Komuna me ly prej mëzhresë qeverisë. Që kjo pronë t'i kalon. Edhe në momentin që qeveria na pyet neve, ajo duhet kjo pronë, jo, nuk na duhet, po as atëherë s'është bërë kërkesë. Edhe zotit Ahmetit tash i kam tregu se si është rruga, sepse nesër sigurisht të kisha shuket pronë. A këtë akuza kryesore ndaj me kishte me qenë kjo. Kur do të përfundoj fabrika në Shkabaj? Fabrika ujë në Shkabaj, maksimumi fundin e nëntorit do të pim ujë prej asaj fabrikës së Shkabaj. Do të pim ujë i nëntorit maksimumi. Me 2016. Me 21 do t'ju mojnë për fjale. Patjetër, një gjë, unë jam prej atyre njerëzve që i moj fjalët. A do t'jeni ju kryeshef ekzekutiv deri atëherë? Po. Do t'jem kryeshef ekzekutiv i ujësisë së Prishtinës nëse qeveria don normal. Edhe përkundër asaj që kanë lypë ambasadat që kanë kërkuar me shkak unë po të them, unë do të mundohem punën time ta kryej me nder, të shërbej konsumatorë, popullit tim siç i kam shërbyer edhe në kalumen. Po të them, unë Xhelosh Vata kam jetuar 7 vite në Tiranë, jo nga dëshira ime, po nga që kam qenë në Tiranë. Ku ke qenë? Në Tiranë kam jetuar 7 vite për shkak që kam qenë i përndjekur nga regjimi Slav. A keni pas si merr mbanesë atë gjatë studimeve? Adrian Krasniqin e Ramadan Kastratin e Rambros Çollakun. Nuk e keni edhe kryetarin aktual të kuvendit zotin, nuk e keni pas zotin Kadrivecili që është kryetar, po thonë që nuk guxon me u prek për shkak të kësaj. Kjo është shpifje, nuk e kam pas asnjëherë. Edhe nuk keni takuar atje kur as nuk keni as me zotin. Jo, lutem. Hashimtar që kryetari. Lutem, ne disa ideale kemi përbashkëta. I kemi përbashkëta dhe çfarë kemi pas përbashkëta. Edhe kemi pas. Cilës parti kam pru? E kam pru për partije? Jo, unë nuk jam antar asnjë partie. Kjo është shpifje. As nuk kam qenë. Po kam qenë antar i Lëvizjes Popullore për Republikën e Kosovës, ku nga viti 89, atëherë kur janë rrezikuar jetat e njerëzve. Atëherë kam qenë antar i Lëvizjes, e asnjëherë nuk jam tërheq prej asaj. Çka më thon qytetarëve për furnizim me ujë dhe për mos derdhje të ujit ashtu siç na kanë raportuar? Po. Kërkoj tash po drejtohem ka kamera, kërkoj për gjithë konsumatorët tanë që vërtet të ruajnë ujin, ta paguajnë ujin, dhe i ftoj që ta shfrytëzojnë mundësinë për falje të borxheve, të cilën e ka bërë me vendim qeverisë është, ju kisha lut, hajdeni, shlyeni atë obligimet e juaja, që shlyhet borxhi ai që ju takon, edhe në farë forme të kemi bashkëpunim sa më të mirë, se sa më shumë që të bashkëpunojmë, sa më mirë që të bashkëpunojmë, sa më mirë që ju të paguani ujit, ne kemi shërbim më mirë. A ju drejtosh, a mundesh më drejtu kështu edhe donatorëve dhe ambasadave që kanë kërkuar me çkarku? I kërkoj donatorëve, i falenderoj donatorët, faleminderit shumë për ndihmën e juaj, sepse pa ndihmën e juaj ne nuk do të ishim këtu ku jemi. Falenderoj gjithë për mbështetjen e juaj, edhe presim mbështetje edhe në tarmen. Ne si ujësja e Prishtinës kemi sfida përpara, përveç sfida që është shumë e madhe këtë vit, fabrika ujit Shkabaj, e kemi një sfidë tjetër, fabrikën e ujit Zeza, e cila presim që me qenë viti 2017 e mrapa u morë me këtë punë. Nëse japim pare donacionet, atëherë urime suksese, zoti Vata. Faleminderit, unë shpresoj që donatorët do të japin pare. Shikues të nderuar, pa se çfarë thanë të gjitha palët, ankesat e punëtorëve të bordit, ish bordit, drejtorit, ish drejtorit, qeverisë e donatorëve. Tash në tërë këtë kaos të akuzave, kundër akuzave, treguesve të suksesit dhe treguesve të dështimit, pritet vetëm fjala e prokurorisë. Në ndërkohë, shikues të nderuar, ju vazhdoni të raportoni në kallxo.com për të gjitha temat që keni, e jo vetëm për ujësjecin rajonal Prishtina, por edhe për ndërmarrje të tjera. Nga unë Muhamet Hairullahu, natën e mirë dhe mirëmbëjtje.